Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Real Story. Rasti pak javë më parë i Alvinit, i voglushit vogël, i cili u shpëtua nga kampet e refugjatëve në Siri, sigurisht ngriti konkretizoi më tepër një problem për cilin deri atëherë ishte folur vetëm në letër dhe kishte qenë shumë jashtë vëmendjes tonë. Pikërisht pra angazhimin e shqiptarëve në konfliktin në Siri, radikalizimin e tyre, arsyet pse dhe sigurisht situata e luftimeve në Siri, shkatrimi i shtetit islamik atje kanë nxjerrë dhe një problem tjetër, pikërisht kthimin e këtyre xhihadistëve dhe familjarëve, por dhe voglushve që kanë lindur atje në shtëpi. Shumë prej vendeve perëndimore, pavarësisht se shumë nga këta luftarë xhihadistë janë me shtetësitë tyre, po duke shfrytzuar dy shtetësini kanë për zonë dhe disa prej tyre pra po kthehen në vendet e tyre të origjinës, pra po riadesohen. Dhe këtu është e problemi ynë. Pse? Sepse një numër i madh i atyre xhihadistëve që po riadesohen janë një numër i vogël i tyre, pra janë me origjinë apo me nënshtetësi shqiptare apo kosovare, maqedonse, por edhe ata me origjinë shqiptare. Dhe kjo e ka bërë çështjen të jetë një problem tashmë dhe për autoritetet shqiptare, pra edhe këtu në Shqipëri, por sigurisht edhe në Kosovë, ku regjistrohet numri më i madh të rekrutuarve dhe numri sigurisht më i madh i atyre që janë riadesuar. Për të folur për këtë temë e cila tashmë për fat keq është aktuale dhe për ne, unë kam ftuar një panel të zgjedhur komentatorësh. E filloj nga zoti Agron Sojati, koordinatori kombëtar për çështjet e radikalizmit dhe të ekstremizmit të bundshëm. Mirëmbrëma Agron, faleminderit që jemi ne sot. Mirëmbrëma. Kam kënaqësi të kem në program Ardian Shtunin, ekspert ndërkombëtar për marrëdhënie ndërkombëtare dhe të sigurisë. Mirëmbrëma zoti Shtuni, i bazuar në Shtetet e Bashkuara. Faleminderit që jeni sot me ne. Si dhe mikun ton të programit Arjan Dyrmishin, ekspert i sigurisë dhe i shërbimeve inteligjente. Faleminderit që jeni me ne me ne në këtë temë që është sigurisht një temë edhe e sigurisë kombëtare, padyshim. Zoti Sojati, me sa marr vesh, duket se ky shqetësim është konkret edhe për ta autoritetet shqiptare, apo ju vetë vini nga sapo vini kthyer nga një aktivitet në lor për këtë çështje? Patjetër, çështja e grupit shqiptarëve që ndodhet në Siri është tashmë një çështje jo e re, jo thjesht rasti i Alvinit, ka një plan ndërinstitucional që daton që para një viti, por ndryshon me situatën sot sepse në atë plan parashikonim kur individ apo grupe që ndodheshin atje mund vullnetarisht të vinin apo të gjendeshin në territorin shqiptar apo të paraqiteshin në një konsullatë i shërbim diplomatik, kurse situatat e fundit kanë nxjerrë në pa faktin që çfarë qëndrimi duhet mbajnë vendet në raport me sjelljen apo me marrjen e nismave dhe qeveria shqiptare ka një vendim politik tash për gratë dhe fëmijët që do investohet për t'i marrë duke marrë gjithë masat që i parashikohen për reintegrimin dhe deradikalizimin e kësaj kategorie. Megjithatë, zoti Sojati, sepse unë kam një përshtypje që këtë nuk është një qëndrim politik apo interpretim politik, më tepër qëndrim analitik ndaj mënyrës se si shteti ynë reagon me vonesë ndaj problemeve të tilla. U duk se edhe rasti i Alvinit, që erdhi një sinjalizim nga mediat e huaja, pra erdhi nga jashtë. Pra, ju thoni që autoritetet kanë një vit që e kanë marrë këtë iniciativë, po mu më duket se këto iniciative janë gjithmonë në letër dhe janë gjithmonë disa hapa pas realitetit. Kam përshtypje që nuk ka qenë vëmendja e dur nga autoritetet shqiptare, kemi konsideruar këtë thjesht si një problem që është larg nesh, po praktikisht pas ka qenë shumë afër. Atëherë do të falenderoj për pyetjen sepse më jep mundësinë ta mbush me informacion. Po. Se këtë duam të dim. Parë që në fakt është ndryshe, jo që nuk ka masa apo ngeli në letër, por 90% e kësaj pune nuk bëhet vizibël, nuk është e dukshme për komunitetin, për publikun dhe për shumë institucione të tjera. Për çfarë arsye? Sepse apo janë arsye sigurie? Nuk po flasim për një grup turistik që ka humbë avionin dhe ka ngel në një vend. Po flasim për organizata terroriste, po flasim për informacione që i bartin për rrezikshmërinë, qoftë atje, qoftë të gjithë strukturave ku ato bëjnë pjesë. Dhe
informacionin në asnjë rast nuk është absolut, gjithmonë ka hezitime, gjithmonë ka nevojë për shkëmbim informacioni, raport me partnerët, dhe kjo bën patjetër që ka dhe kushte dhe kondicione se kur merret dhe si përpunohet dhe ndahet një informacion. Kjo bën nganjëherë shumë të vështirë faktin që ta përçojmë informacionin lidhur me teknikalitetet, sepse përpos nevojës për të ndarë një pjesë informacioni, patjetër publiku dhe media do shkojë gjithmonë për më tepër, sepse kjo është natyra. Dhe institucionet që kryesisht merren me këtë problematik preferojnë më tepër që të kenë disa kuadrate, disa norma mbi, ose më mirë preferojnë të mos e bëjnë publike shumë masa. Kjo do të thotë që ju e dinit rastin e Alvinit apo të Alvinëve të tjerë? Rasti i Alvinit ka qenë i ditur që në momentin që është bërë lëvizja drejt Turqisë. Pra sistemi, strukturat e zbatimit të imponimit zbatimit ligjit kanë qenë në dieni të rastit. Jo vetëm për Alvinin, por ka dhe shumë raste të tjera përpara dhe pas. Mirë po është ajo që folëm që gjithë masat që merren nga institucionet, krijimit e mekanizmeve përpos faktit kur ngrihet një strukturë e re apo bëhet një legjislacion, këto nuk janë të mbyllur konfidenciale apo sekrete dhe këto ndahen, siç u bë fakti që në 2014 krijohet drejtoria antiterrorit në Policinë e Shtetit. Raporti që ka me partnerët dhe shërbimin e inteligjencës kjo drejtori dhe mënyrën se si funksionon marrjen e informacionit e tjera me radhë, të gjitha këto janë bërë publike, qoftë nga numri, qoftë nga misioni. Por element tjerë pastaj se si dhe jo se nuk ka vend për të ndarë informacion, patjetër që po, por po flasim që këto janë institucione që në historikun e vet përgjithsisht lozin mbyllur. Jo se nuk mund të ndahet informacion. Për shembull, gjithë elementet e strategjisë kundër ekstremizmit dhunshëm që miratohet nga qeveria në 2015 në nëntor, patjetër janë përcjellë në publik, por mbase është dashur në intensitet më tepër, sepse e gjithë kjo ishte një shift, një ndrim në filozofi nga kalimi i hard security, pra i institucioneve që merren kryesisht me pjesën e sigurisë që janë policia e shtetit, inteligjenca, prokuroria, te pjesa soft, pra te institucionet e tjera si që janë arsimi, shërbimi social, shërbimi shëndetësor, drejtësia, ndihma juridike dhe gjithë të komponentë të tjerë, të cilët tashmë janë fakt. Jo thjesht të shkruar në letër, por janë informacione që ne mund ta ushqejmë publikun nëpërmjet jush dhe me këto grup interesi që ka, mbi gjithë gamën e aktivitete dhe mekanizma të ngritura tashmë. Dhe këtë patjetër është me vënë që ne duhet të gjejmë rrugë ta përcjellim sa më tepër. Por unë absolutisht i rri mbi fakte pozicioni që ka pafund element, ka pafund masa, ka jo thjesht takime, por edhe debate mbi zgjidhjet. Kemi parasysh që është një çështje komplekse, që e kemi diskutuar disa herë dhe unë nuk du të fshihem mbas kompleksitetit në raport me territorin, mundësinë për informacion, faktin e autoriteteve që kontrollojnë kampin apo këto zona dhe hezitimin e atyre që janë kthyer apo dhe familjarëve derisa erdhëm të kjo pikë që sot pothuajse është bërë si risi, si çështje dite ku nuk ka më atë hezitim që kishin as familjarët, as të kthyerit dhe është më kollaj të punohet në këtë territor, në këtë terren. Dyrmishi, në rasti e Alvinit, ishte reagimi dur nga ana autoriteteve? Se ne persone publike gjithmonë që shpejtësia duhet ishte më e madhe. Unë kam ndjekur debatin dhe them drejtën nuk është më ka pëlqyer mënyra se si është parashtruar, sepse faktikisht nuk ka një taksonomi për këto lloj gjërash, nuk mund të thosh që kjo është mënyra dur, por nuk ka një procedurë standarde. Edhe po të kesh parasysh disa elemente që kanë të bëjnë kontekstin në të cilën zhvillohet ngjarja, faktin që ka apo s'ka akses institucional atje, etj. Unë për shembull kam përdorur një, si thua, test në biseda me njerëz për të thënë që imagjinojmë për shembull sikur të çonim neve dikë aty, qoftë edhe ambasadori që ta zgjidhte këtë punë, se ra presionin mbi atë. Dhe ai u duk sikur pagoi dhe i kosto. Jo, po ai s'pagovi në i kosto. Kosto do ishte për shembull nëse do kishim një skenar të tillë ku për ja 2 javë ta shikonim ambasadorin tonë në gjunjë me një uniformë portokalli.
Për shembull, atëherë kush preferohet kjo apo jo? Pra, dua të them që kërkesa që është parashtruar nga publiku për të reaguar presioni është shumë i lartë në mënyrën e dur, nuk ka pasur parasysh elemente të caktuar të cilët duhen ditur përpara se të ngrihet steka e kërkesës. Kështu që thënë këtë, unë mendoj që është bërë ajo që ka qenë e mundur, pra institucionet tona për arsye tradicionale, sepse dihet bëhet fjalë për akses institucional, akses shërbime të caktuara, ne nuk kemi forca të tilla, të cilat jenë të servita të kryejnë operacione shpëtimi ose eksfiltrimi ose ekstradimi për shembull vendet huaja, po aq më tepër për shembull ku në vend malor apo në vend fushor apo në shkëtir tjerë. Pra ka shumë të specifika të cilat duhet të merren parasysh. Atëherë ajo që ndodh është që në raste të tilla do ta huazosh, do ta kërkosh të shërbim. Dhe mund ta gjesh, mund mos ta gjesh. Në rastin konkret, për shembull, u gjendën pati një sensibilitet rrite nga partnerët italianë. Domethënë në rastin konkret, është që a mund të jetë aplikueshme kjo në një rast tjetër, mund mos jetë aplikueshme. Domethënë sepse nuk mundet që të kërkosh për të gjithë, sepse të gjitha këto lloj operacionesh kanë një kosto të caktuar, një faturë. Dhe mund mos jetë i gatshëm dikush, për shembull, se vendet caktuara partnerë, të cilat në një moment caktuar gjenden që të krijojnë këtë lloj dipendence, këtë lloj varësie. Po sepse dihet që kosto kryesore në rastin e tjetër që është kosto njerëzor, pra humbjes jetëve dhe kjo është një kosto që asnjë shtet nuk e merr për sipër me kënaqësi. Dhe kostot operacionale dhe kostot politike, se për shembull po të kemi parasysh në këtë rast ka qenë qeveria italiane që ka krijuar shërbimin, por po themi mund të ishin francezët, mund të ishin, dhe këto janë kritikuar si vende dhe politikisht kur kanë kryer operacione të tilla më përpara, sepse është marrë vesh që kanë paguar dhe politika e këtyre vendeve për shembull është që nuk paguhet. Nuk negociohet me terroristë. Që do të thotë që siç e tha dhe Agroni, domethënë ata nuk shkuan atje në një rezort turistik dhe u prish avioni dhe në një farë mënyrë duhet të jesh. Ata kanë shkuar me vullnet në tyre, morën pjesë në një aksion të caktuar në kushtet e dijes për sa i përket asaj që po bënin apo mos dijes, por që duhet të kenë përgjegjësinë e tyre. Dhe në një moment caktuar duhet të ketë një proporcionalitet për atë se çfarë mund të investohet për të situatë të kost efektive raportit. Dhe këtë lloj kost efektiviteti, kur unë përmenda pjesën e opinionit publik dhe politikës, do të thotë që edhe kjo është një kosto, pra mund mos ketë kosto si thua njerëzore dhe humbje, por mund të ketë kosto politike se në një moment caktuar qeveria italiane apo një qeveri një vendi tjetër që mund përfshihet mund të gjendet nën presion publik se ka bërë një gjë që duhet ta bënte dhe ka bërë për hir të partneritetit. Dhe them që ky është një element, po mund dhe ka shumë elemente të tjera kur kanalizohen këto lloj operacione dhe pastaj nga cilat varet rezultati ose drejtimi që merr zgjidhja. Që mendoj që dhe diskutimi më mbrapa që tash siç u bë me këtë le të bëhet dhe me të fëmijët e tjerë, përsëri më duket pak populist, të them të drejtën. Po populist dhe e komplikuar apo jo shtuni, duke pasur parasysh edhe shifra të cilat nuk janë të vogla, po dhe historitë të cilat janë komplekse, për të fjalë për xhihadist nuk bëhet fjalë thjesht për kthimin e tyre, po bëhet fjalë për rehabilitimin e tyre, bëhet fjalë për fëmijë që kanë shkuar foshnja dhe pas shumë vitesh atje kanë kapur armët, pra dhe por janë akoma në moshë mitur, bëhet fjalë për fëmijë që kanë lindur atje, bëhet fjalë për gra, pra problemi është shumë kompleks apo jo. Shifrat janë shqetësuese. Ju në studimin tuaj që keni botuar pak muaj më parë, i keni nxjerrë këto shifra. Sakt. Që i referohen mesit, mos gaboj të vitit 2019. Sakt. Ka disa, është çështje shumë komplekse, në radhë parë dhe shpesh flitet në mënyrë sipërfaqësore, sikur problemi i luftarëve tuaj dhe i familjarëve tyre të ishte esenca, e nuk është esenca, është vetëm një manifestim i problemit, është vetëm një simptom, problemi është shumë i madh dhe unë kam pak frikë, metaforikisht, se nuk është bërë punë e duhur për ta nxjerrë në sipërfaqe dimensionin real të problemit dhe shkaqet që kanë çuar deri te ky fenomen. Dhe nuk po flas vetëm për Shqipërinë, po flas nëse neve fokusohemi në rajonin e Ballkanit, kanë shkuar në Siri dhe në Irak për t'u bashkuar kryesisht organizatave terroriste 1070 individ. Ky është numri pa precedent. Është një lëvizje e madhe popullsisë për një kohë shumë të vogël. Dhe 2/3 e këtyre individëve janë etnik shqiptar. Domethënë janë kryesisht nga Kosova, pastaj Maqedonia, pastaj nga Shqipëria, që kanë numrin relativisht më të vogël në krahasim me dy shtetet e tjera ku shqiptarët janë komponent shtetformues. Në Kosovë është. Por unë doja të Më sa kuptoj edhe se kjo është shumë interesante në studimin tuaj që lexova që shqiptarët
kanë njësinë e vetme etnike që operon në Siri, pra kanë themi mini ushtrinë e tyre, pra nga komanduesit e deri poshtë që funksionon pra si një strukturë etnike, pra gjithë janë pothuajse të gjithë mbledhur bashkë në një repart ushtarak. Më thoj sa apo jo. Domethënë kanë një njësi ushtarake e cila është strukturuar që nga majt leadershipit që merr vendime strategjike dhe luftarët. Dhe jo vetëm kaq, po ai komandanti i cili është nga Maqedonia e Veriut është edhe drejtori i Akademisë Ushtarake që aktualisht operon në zonën e Idlibit, por këta nuk janë duke luftuar me shtetin islamik, që t'jemi të qartë, sepse këto janë një pjesë e një strukture të hapur me Al-Qaedën apo jo? Po, Hayat Tahrir al-Sham është një konglomerat milicish, ose do me thënë, këta i quajnë grupacione luftarake, të cilët kanë qenë deri vonë të afiliuara me zyrtarisht me Al-Qaedën, pastaj më mbrapa bën një tërheqje strategjike për të mosu drejt për drejt për të mos u identifikuar me ta, po aktualisht janë aktiv në zonën e Idlibit në pjesën veri perëndimore. Duhet të edhe një gjë tjetër në lidhje me problemin. Shqipëria deri tani është i vetmi vend nga 4 vendet kryesore që kanë origjinuar luftarët e huaj, që janë Kosova, Bosnia, Maqedonia dhe pastaj Shqipëria, që nuk kanë bërë riadesim. Të ejnëten, do të thënë natën midis të ejnëtes dhe të premtes, Bosnia bëri riadesimin e 25 në shtetësve të saj, prej cilëve 12 ishin fëmijë, 7 luftëtar dhe 6 gra. Një vit më përpara Maqedonia ka bërë riadesimin e 7 luftarëve. Kosova para disa muajve ka bërë riadesimin e 110. Që është shifër shumë e lartë të riadesimit. Po, ajo është komponent tjetër që do të flasim dhe ta çpaketojmë kompleksitetin e këtij problemi. Po ne po flasim vetëm për të dhëna. Pastaj do të flasim a është e zgjuar që ti tërheqësh që të gjithë në të njëjtën kohë, a duhet ta bësh gradualisht apo jo. Por doja të dilja tek të dhënat. Nuk është e vërtetë që nuk ka mundësi që të tërhiqen, sepse faktet janë të tilla që tregojnë të kundërtën. Domethënë nuk është interpretimi, këto janë fakte, që të gjithë këta vendet e tjera rreth Shqipërisë kanë arritur të tërheqin, sepse i është dhënë ndihmes nga ushtria amerikane për të bërë tërheqjen e tyre. Dhe Shqipërisë është dhënë njëta mundësi. Por ka vendime politike të cilat nuk po i diskutojmë me janë të duhura, të gabuara, të shpejtuara, të vonuara, ajo është pastaj komponent tjetër. Ne po flasim vetëm për të dhënat. A është e mundur të tërhiqen? Po, është e vështirë, po është e mundur sepse të gjithë i kanë tërhequr. Jo të gjithë, por kanë tërhequr disa për këtyre luftarëve dhe familjarëve të tyre që janë atje. Është edhe një gjë tjetër për sa i përket ndarjes informacionit. Ka mënyra të ndryshme për t'u qasur informimit publik sa i përket këtij problemi që është jashtëzakonisht i ndjeshëm. Por, për shembull në rastin e Bosnjës, Bosnja e ka komunikuar për muaj me radhë që po të mundohet të tërheqi qytetarët e saj, ka parashtruar pjesë të planit se si mendonte që ta bënte këtë gjë, sa individu të ishte. Pra është vendim, nuk është se është diçka e ndarë me thikë që nuk mund të komunikosh sepse është çështje sensitive. Përkundrazi, në momentin që komunikohet me publikun më shpesh, më qartë, me numra, me statistika dhe me plane konkrete, nuk i lihet vend spekulantëve për ta zënë atë vend edhe për të ngatruar dhe për të abuzuar dhe për të ngatruar opinionin publik me gjëra që duket sikur secili është ekspert dhe ka një ide për këtë. Domethënë është çështje shumë komplekse. Me gjë zë Sojati, pyetja e parë që mund të bëj një shikues tjetër është pse këta luftëtar, terroristë, xhihadit, pse te familja është çështje humanizmi. Po pse këta duhet kthehen në vendet e tyre? Pse këta për shembull nuk u trajtuan si u trajtuan luftarët e Al-Qaedës pas 11 shtatorit, që u morën në vende të caktuara nga amerikanë? Pse ky problem themi nga fuqitë e mëdha si Shtetet e Bashkuara po mundohet të ndahet me të gjitha vendet?
Kam parasysh që ka të bëjë me dinamikat e të gjithë historisë nga fillimi dhe sot që kalifati ekziston. Në raport me atë që autoriteti vendor, procesi juridik i mbajtjes, izolimit apo i gjykimit e këtyre personave, ka komplikacione në raport me drejtat e njeriut dhe ligjet e çdo vendi. Sot, nëse në rastin e Afganistanit apo Irakut, forcat e koalicionit vepronin brenda një entiteti në bazë një vendimi për të qenë prezent, për të vendosur situatën, për të ndërtuar demokracinë, për të investuar në paqërujtje dhe kapacitete vendore që të ketë siguri më tepër. Në këtë rast, targeti ishte kundër një shteti të është quajtur kalifat, që s'ekziston më dhe nuk ka kufi të përcaktuar, njëkohësisht raporti juridik i këtyre personave të trajtuar nga kushdo autoritet që sot i mban, e vështirëson dhe prandaj edhe amerikanët, forcat e koalicionit kërkojnë që krijohet një barrë e madhe, bëhet e pamundur mbajtja për një kohë shumë të gjatë e kësaj kategorie, e këtij grupi, prandaj kërkohet që vetë vendet të tërheqin dhe t'i trajtojnë juridikisht të persona, si persona që janë terroristë, janë bashkuar me organizata terroriste, apo kanë prekje me terrorin në forma nga më të ndryshme që ka ndihma, rekrutimi, financimi, e çdo lloj forme, sepse me ndryshimet ligjore që ne kemi bërë mbas rezolutës 178 në 2014, ne kriminalizuam të gjitha fenomene. Pra, i ndalohet një shtetas i shqiptar të marrë pjesë në informacion nëse nuk përfaqëson shtetin. Por njëkohësisht ka kompleksin e provës, se sa gjatë gjykimit këto persona duhet të gjenden fajtor, dhe prandaj edhe koalicioni kërkon që hajde dhe merrni dhe tregoni kujdes duke e parcializuar një problem që sot është shumë i madh në numër. Njëkohësisht, siç kemi një thirrje nga aleati strategjik, kemi rezistencë nga shumë vende brenda koalicionit që sepse e kuptojnë fare mirë kompleksitetin dhe vështirësinë, se në fund fare ballafaqohesh me publikun, me gjithë ndjesitë mbi të drejtat e njerëzit dhe ka qenë jo e kollajt dhe për ato raste që ne i kemi ngrit akuzën apo sot vujnë dënimin, të provohet raporti dhe thyrja e ligjit që ato i bëjnë në këtë vepër kriminale. Me personat që kthehen, patjetër që do jetë pak a shumë e njëjta histori ku flitet për çdo person që vetë ligji e kap në moshë 16+ për t'u trajtuar si i rritur, kurse në rastin e këtyre, po themin e burrave tashme që dihet që janë në izolim, procedura patjetër presupozohet të jetë më e thjeshtë, pa absolutisht komplekse, sepse problemi është që ato e kanë konsumuar veprën penale të atashimit të tyre fizikisht në këto struktura, por pastaj për të ndarë ngarkesën penale që ato duhet të kenë në raport me ato që kanë bërë e tjera me radhë, është një proces i dozjas. Po pse Shqipëria nuk e ka nisur akoma këtë proces temi të marrjes? Absolutisht, Shqipëria ka qenë në të njëjtën agjendë si gjitha vendet. Në gjithë respektin e zotit... Kosova është 110 riadresuar dhe ne jemi akoma këtë shifrat. Absolutisht, në gjithë respektin e referencave që dha zoti Shtuni, kur punon brenda aparatit qeverisës, raportin me rastin, me fenomenin dhe me partnerët, e shikon nga i këndvështrim tjetër. Pra jo mos i një studius nga jashtë dhe ne kemi qenë në takime, kemi qenë në tryeza, kemi qenë në komunikime të vazhdueshme, por pastaj sepse i jepet prioritet për shembull Kosovës krahasuar me një vendi tjetër, atë pastaj ka çështje që duhet pyesim atë tjetrin që ja jep rastin më shpejt Kosovës për çështje nga më të ndryshmet. Por ajo që ne kemi biseduar dhe është rënë dakord, është që ne kemi gjithë kapacitetet dhe gjithë institucionet tashme janë të përgatitura për t'i dhënë vëmendjen në propocion, siç foli edhe zoti Dyrmishi, në të gjithë diapazonin që ka ky fenomen. Pra, jo thjesht për të plotësuar komponentin humanitar, por dhe juridikisht të gjithë institucionet ndrojnë informacion dhe janë gati që ta procesojnë të gjithë këtë pjesë. Por në fund fare duhet të kemi parasysh që kjo lidhet me sigurinë e Shqipërisë, me sigurinë e qytetarëve. Prandaj dhe nuk ka nxitim. Pra, qeveria nuk që rasti Alvinit, siç e thash,
por që rasti i Kosovës në prill që erdhën 110 persona dhe në Shqipëri tashmë ne do ta kishim këtë si realitet. Nëse nuk do kishte ndodhur dhe tërmeti. Tjetër, patjetër ne nuk ishim para Kosovës në agjendë dhe këtë e di shumë mirë, por fakti thash që ne patëm këtë fatkeqësi natyrore, unë mendoj që të shtyhet për t'i dhënë mundësi institucioneve të përqendrohen në fatkeqësi, por njëkohësisht të gjithë e dimë raportin e forcat amerikane për të tërheqë kontrollin e kurdëve, ndërhyrjen e turqëve dhe gjithë to pasaj krijuan konsumuan shumë kohë, jo pak, në raport me kur dhe si mund të sjellen dhe mund të vinë. Dhe ky ka qenë kulmi në fakt kur u diskutoi debati me Alvinin, sepse i jepeshin informacione nga terreni që u prish kampi, nuk janë më kurdët, nuk kontrollohet, kurse sot ka një raport më të qetë, më nën kontroll dhe më të qartë. Dyrmishi, pse është kompleks procesi i kthimit të xhihadistëve në Shqipëri? Për te arsyes që normal njerëzit mund të thonë, që njerëzit e ndjejnë direkt, këta janë terroristë, vinë këtu, mund të jenë rrezik edhe për ne. Është kompleks në radhë të parë, po i marrim sikur ata janë një paketë që janë në një vend të rrezikshëm. Për shembull, kur thonë pa një çantë diku dhe dërgohet një robot për ta ekzaminuar. Për kuptimin, problemi i parë është logjistik, pra nuk mund të shkosh ti marrësh këta njerëz dhe ti sjellësh fizikisht nga një vend i cili kërkon si thua mjet për ta kryer këtë. Ta zëm se nuk ka asnjë vështirësi tjetër. Pra do të thotë që i bie që të shkosh në një vend të tretë, që është i kontrolluar nga forca cilat nuk kanë jurisdiksion ndërkombëtar të kaotike, që ka risk. Dhe këtë gjë mund ta bëjnë vetëm si thua struktura të specializuara që ne nuk pra dalim te rasti i Alvinit, pra tek thjesht modaliteti marrjes është i vështirë vetvete si proces. E mora zonë të përshkallëzuar duke filluar sikur fizikisht të marrësh disa sende jo njerëz, për të vesh të marrësh diçka në një paket në një vend të rrezikshëm dhe do dërgosh dikë që ka DNA, know-how për atë punë, si përmendi Agroni, bëhet fjalë për kush i ka këto kapacitete dhe negociohet me ata partnerët ata të ndihmojnë. Këto janë njerëz që janë të mbajtur në kushte të lirisë skufizuar apo? Po janë në disa formate, ka që janë, si thua, të vetë organizuar, si që përmendi Ardiani, këto fraksione të cilat nuk janë drejt për së drejti të atashuara me ish formacionet e ISIS-i, sepse ato janë për kampe tashme, të cilat administrohen nga jurisdiksionet të ndryshme, turqit, sirianët, një pjesë që ka qenë në kontrole mikse, sepse aty ka dhe element para ushtarak, element strukturash si që quhet në struktura private ushtarake, pra kontraktor, të cilët operojnë në nivele ndryshme, dhe është e vështirë që ti të imagjinosh kthimin nga pikpamja jonë, që i detyrimisht do ta bësh nëpërmjet një proxy, nëpërmjet partnerëve. Dhe që partnerët kanë agjendat e tyre, dhe si tha Agroni, në një moment saktuar thotë që këta tuajt janë më pak të rrezikshëm për shkak se sa. Tjetra është që le të marrim grupin. Grupi vet është i përbërë nga, si thua, gjenealogjinë e vet në pikpamja e moshave dhe gjinive dhe përfshirjes. Aty ka për shembull dhe pleq dhe gra dhe fëmijë. Kjo pjesë për shembull është që ka të bëjë me aspektin humanitar, që po të kishte aspekte logjistike, këta mund t'i merre më një herë. Logjistikisht ne nuk i kemi dhe do presim radhën. Pjesa tjetër është e atyre personave të cilët vërtet përbëjnë rrezikshmëri. Tash kush e përcakton shkallën e rrezikshmërisë? Përsëri këtu do shkosh tek aktorë të tretë që janë aleat, të cilët do të marrësh katalogun dhe të thuash kush është ky. Dhe çështja është që janë persona të cilët në atë akademinë, në atë Maqedonë si atje i kanë mësuar të jetë sniper apo të jetë përgatitës eksplozivësh. Se fjala deri radikalizim është diçka horizontale që mund të aplikohet për këta që kanë qenë viktima, apo këta që kanë qenë aktiv. Këta varet edhe nga roli, apo ka qenë logjistikisht, që ka çuar i luftarëve ke llogoria, për shembull. Tash këto analiza, si të përmend Agroni, nuk i ke sepse s'ke informacion. Detyrimisht do ta bësh dhe të mbledhësh informacione për të tilla gjëra, domethënë është proces i vështirë. Dhe që të marrësh vendimin për të sjellë secilin nga këto komponent, sigurisht edhe logjistikisht, edhe politikisht kërkon vendime të tilla. Dhe debati në Evropë, për shembull në vende si Franca, Belgjika, Hollanda etj. Është edhe pak më afatgjatë, si do të thotë. Nëse ne duhet kemi një komponent, si thua një harmonizim komponentesh parandaluese, po edhe goditëse,
nga pikpamja parandalimit, çfarë mesazhi u japim atyre që janë potencial, qofse neve këta shkuan atje, ndonjëherë ca kohë luftuan dhe i themi hajdeni prapë tash mes nesh. Se si ndodh gjë, ju fusin në proces rehabilitimi, ose bëni sikur rehabilitoni një 2 vjet e pastaj. Po dhe rehabilitimi, për shembull, një nga këta se nuk jam shumë që të memorizoj emrat, po një nga këta të Bataklanit në Francë, për shembull, në 2005 ishte personazhi i një, si thua, programi rehabilitimi, një dokumentari në 2005 në Suedi. Në 2015 për shumë bërja të Dhe kjo ka qenë edhe në Britaninë e Madhe, ka qenë një problem shumë serios. Nga pikpamja empirike, pra nuk ka një, si thua, evidencë të qartë që programet e deradikalizimit, si thua, funksionojnë në afat gjatë të rësisht. Pra do të thotë që të gjitha këto janë rrisje të kalkuluara, të cilat duhet të merren dhe vendimarrja bëhet mbi bazën e tyre. Kështu që dua të them që vendosja në presion e institucioneve përse ato nuk, si thua, deliver, pra nuk japin rezultate konkrete. Nuk operojnë menjëherë për t'i marrë këta njerëz, thash, po të ishën disa që i la avioni, për shembull, bëj mend një charter që kishte, nuk u shkoi ti merrte disa turistë në Egypt para disa vjetësh, okay, aty duhet bësh diçka sepse kurse këta janë persona të cilët, si thua, në një vedi të caktuar kanë ndërmarrë një veprim caktuar dhe duhet që nga pikpamja parandaluese dhe komuniteti të ketë një lloj proporcionaliteti që njerëzit duhet janë përgjegjshëm në vendimet që marrin. Po ashtu. Po, do të thënë ka disa se ju shoh që jeni pak më ju mendoni që duhet kishim pasur rezultate më konkrete. Mendoj që po, sepse për arsye strategjike, sa më tepër do të rinë ata që janë nëpër kampin e Alholit, kampi kryesor ku mbahen gratë dhe fëmijët, sa më tepër do të rinë aty, aq më tepër do të radikalizohen, aq më tepër do të kenë mlef, aq më tepër do të mbledhin qelbin e ideologjisë dhe do të ta sjellin këtu se dikur do vinë. Dhe sa i përket atyre ushtarëve të cilët mbahen nëpër burgjet e kurdëve, mbahen në gjendje të tillë që është shnjërzore, edhe ajo. Tani ata kanë bërë çka kanë bërë dhe unë nuk jam avokati i parë që do të dalë të them hajde merreni. Është shumë komplekse. Por ka 2 komponentë pse s'po vinë dhe po më duket sikur po flasin vetëm për komponentin taktik. Ka një komponent që është politik, që do të thotë është një zgjedhje politike, vjen direktiva që nuk do të merren, le ta vonojmë kthimin e tyre dhe unë nuk e debatoj nëse kjo është e duhur ose e gabuar, është tjetër gjë. Por është vendimi politik, pse e them këtë? Po të shikojmë vendet e tjera të Europës dhe Shqipëria është më tepër e harmonizuar në qasjen e saj me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, që është një deri diku është një vendim pavarësisht vështirësive teknike për të tërhequr, sepse Franca i ka mundësitë, Belgjika i ka mundësitë, Gjermania i ka mundësitë që të tërheqin, por kanë marrë vendim dhe vendimi i tyre është i harmonizuar që të tërheqin vetëm fëmijët jetim. Nuk po flasim për teori, po flasim për praktikë dhe kjo nuk ka të bëjë me akademinë, kjo ka të bëjë me faktet. Në gjitha simpoziumet që mund të shkosh, qoftë akademike, qoftë edhe në punëtorit apo në mbledhjet apo në briefings, ku mblidhet koalicioni, këto janë informacione të ndara, zyrtarisht. Pra, po, Shqipëria ka resurse modeste sa i përket aftësisë për t'i tërhequr, po ashtu për t'i procesuar, po është edhe vendimi politik, po rehabilitimit, pastaj ne duhet të flasim më specifikisht pse është absolutisht shumë kompleks, sidomos në vende si ato të Ballkanit që kanë resurse, logjistik dhe ekspertizë shumë të limituar sa i përket një fenomeni i cili relativisht është i ri për këtë rajon. Por prap po them që duhet kemi parasysh komponentin politik, që është një vendim i cili merret politikisht që të mos të rriqen për arsye të sigurisë kombëtare, që nuk është e debatueshme që këta persona sjellin me vete rrezikshmëri të cilat janë deri diku të papërllogaritshme. Dhe një komponent tjetër, sepse nuk është vetëm çështja e luftarëve të huaj, që ta kuptojmë rrezikshmërinë e këtyre individëve objektivisht. Fëmijët janë viktima, nuk diskutohet, po çfarë është fëmia? Neve, në bazë të definicioneve të OKB-s, të UNICEF-it dhe gjithave, flasim për fëmijë ata që janë nën 18 vjeç. Ama brenda kalifatit fizik, ata nuk aderonin në parametrat e OKB-s. Fëmijët janë stërvitur dhe kanë marrë përgatitje ideologjike që nga mosha 8 vjeç e sipër. Prandaj Belgjika dhe Hollanda lëvizjesh paramilitare është fenomen i njohur
jo tani, po edhe shumë dekada më parë, që në Afrikë etj, kemi parë që fëmijët kanë qenë janë përdorur dhe janë servitur si ushtarë dhe kanë kryer krime në frymëzimin dhe ideologjinë e të rriturve apo jo. Dhe ky absolutisht, dhe ky sidomos ta çaktivizosh mendjen terroriste tek një fëmijë, duhet shumë më tepër punë dhe kohë dhe resurse të përgatitura, jo kështu domethënë amatore ose problematike domethënë të tipit që po mirë kur të vinë do të shohim se çfarë do bëjmë, se duhet të ketë një plan. Dhe gratë po ashtu. Dëgjohet shpesh që thonë jo po këto gratë janë të gënjyra, jo po nuk është e vërtetë që janë të gënjyra, jo të gjitha dhe nuk mund të futen gjithë në një kallëp. Sepse po ti ndjekësh në mediat sociale ose po ti ndiqi edhe ato që dalin tani dhe thonë na mori burri me zor, u nisëm për në Turqi, po dolëm Siri, tani, le të bëhemi serios. Ka dhe tjerë, Bejusha e Zezë, kanë radikalizuar, rekrutuar në Ereja mënyrë Britanike aktive. që ishte pas aksioneve terroriste dhe në Kenya në vitin e kaluar. Pra padyshim ka dhe raste temi që do të thotë që nuk bëhet fjalë për njerëz të gënjur, por bëhet fjalë për njerëz që janë aktiv dhe të bindur në zgjedhjet. Saktë, që do të thotë që dimensioni real i problemit dhe rrezikshmëria sociale dhe rreziku në aspektin e sigurisë kombëtare është më i madh se luftarët e huaj në vetvete apo burrat e moshës ushtarake. Do t'i shikojmë dhe këto dhe unë për këtë e kuptoj atë domethënë reluktancën ose mungesën. Kjo është shumë legjitime, të flasim të drejtën. Por politikisht ka dhe një vendim që të mos të rishen. Po vetëm që t'ja fjalën Agronit, ju mendoni që është më mirë t'i marrim shpejt se sa vonë? Unë mendoj që fëmijët duhet prioritizohen dhe duhet të merren gradualisht dhe mos lihen aty, për arsye se familjarët me cilët ata kanë ikur, ose është një numër i madh, qindra fëmijë nga Ballkani kanë lindur atje. Ata do jenë kontingjenti i ardhshëm. Kjo ka qenë strategjia e kalifatit. Kalifati ka qenë protoshtet, ka qenë një strategji tjetër. Nuk është organizatë terroriste ISIS-i, në esencë, është shumë më tepër se aq. Dhe është organizata terroriste, nëse doni ta definojmë në atë mënyrë, që ka fondet më të mëdha historikisht që ka pas ndonjëherë akses në një organizatë e tillë. Kam pas sistemin e tyre bankare, kam pas financat e tyre. Taksat, mbledhjen e taksave, shpërndarjen. Dhe gratë që i kanë thirrur, nuk e kanë thirrur sot e kësaj dite, ke diku 68.000 gra dhe fëmijë në Al-Hol, kampin kryesor që menaxhohet nga kurdët. Prej cilëve 11.000 janë gra dhe fëmijë të huaj. Dhe diku 20% e grave kur u futën atje, që u dolën nga bastioni i fundit i ISIS-it, ishin shtatzënë. Kështu që edhe atje ato po vazhdojnë të lindin. Jo. Ishte strategji dhe temi lindja e fëmijëve atje. Lindja e fëmijëve atje ishte strategji për të krijuar valën e dytë të tretë të xhihadistëve të ardhshëm. Kështu që duhet kemi kujdes kur flasim për këto gjëra dhe nuk është çështja që a janë viktima, nuk debatohet që janë viktima, por nuk janë viktima të pa probleme dhe nuk janë viktima që nuk sjellin rrezikshmëri qoftë sociale nga trauma apo të sigurisë kombëtare. Sa më shpejt aq më mirë. Nuk është çështje opinioni, kjo është matematike, është çështje kostosh. Po. Do doja të ishtoja diçka në logjikën e faktit, ka vendim, s'ka vendim, se fakti që unë them ka vendim, kryeministri ka thënë disa herë ka vendim dhe ka dokumenta që mund të shifen që datojnë herët mbi këto vendime dhe plane që kanë ministrit, besoj që është e pavlerë që tym në debat. Arsyeja ka apo jo hezitim, besoj që e te i kalu me tham, por të kemi edhe parasysh diçka. Kur flasim për disa nga vendet perëndimore që hezitojnë apo kanë thonë qartësi që jo, ato kanë edhe një opsion, një pjesë për tyre, për një kategori të paktën, sepse shumë individ rrezikojnë apo shtyhen të shkojnë drejt vendeve të origjinës. Ne nuk e kemi këtë rast. Ne e kemi shqiptarë Shqipëri edhe po erdhen një. E dyta, nëse këto persona do vinë në derën e shtetit tonë, ti nuk ke ku t'i çosh, do i marrësh. Dhe e treta, mos harrojmë që shteti turk kërcënoi dhe tha do i liroj. Këto vende, pra jo për ne. Pra, fakti që këto individ t'i kesh prezent në territor një ditë në një formë ose një tjetër, ka probabilitetin që ne, na dha në logjik, më mirë të bëjmë të hap dhe po ju them edhe një sqarim që qeveria shqiptare në negociatet e para tërmetit, se po e bëjmë sikur para post, ka pasur një element shtesi nuk e kishin vendet e tjera, që afroi gjithë faturën financiare ta mbulonte vetë për këtë operacion të fëmijët dhe gratë.
nuk është në asnjë rast tjetër. Prandaj po them që vendimi politik është i qartë, jemi fare në dieni se çfarë po bëjmë, si po e bëjmë dhe mbi rrezikshmërinë. Patjetër që po punohet që të përfshijmë komunitetet. Jemi ndryshe nga për shembull ka komuna në Kosovë që kanë afruar rezistencë në strukturat e sigurisë që nuk i duan këto persona të kemi komshit, të kemi komunitet. Nuk është ky rast në Shqipëri. Sot që po flasim ka përfunduar kontakti me të gjithë familjarët pa përjashtim. Po bëhet një identifikim ku do jenë shkollat, ku do jenë shtëpitë, ato që s'kan sërrim, ato që janë jetim, kush është ligji që i kap, Instituti i Mbrojtjes së Fëmijëve e tjera me radhë. Sot që po flasim gjithë këtyre përgjigjeve janë dhënë, gjithë këtyre pyetjeve janë dhënë përgjigje. Çdo gjë është kaq në detaj sa nuk kemi ndonjë absolutisht dilemë se si do sillemi. Patjetër, ky është një operacion që ndodh për herë të parë dhe çështjet, qoftë në ardhje, qoftë në 72 orëshin, mund të lindin babull në çdo lloj forme, por besoj që mënyra se si institucionet janë afru dhe i drejtohen zgjidhjes së këtij problemi, të paktën deri në periudhën që këto do marrin rrugën mbas 72 orëshit është shumë e qartë, shumë e detajuar. Ajo që ngel problem patjetër është integrimi i tyre afatgjat apo deradikalizimi që një pjesë e studimeve akademike për një kategori thonë që mbas edhe s'ndodh kurrë. Publicitet deri këtej flasim pikërisht për këtë pjesë të dytë dhe të vështirë të procesit, atë të deradikalizimit. A ka Shqipëria temi aftësitë, potencialet, mundësitë për ta bërë këtë? Rikthehemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë, flasim gjithsesi është një moment shumë interesant zotëria Agron për të sqaruar, pra shtuni këmbgulli që ka patur i shofruar Shqipërisë një njëjta mundësi si për vende të tjera si Kosova apo si Bosnia, por ne po hezitojmë dhe unë nuk jam kundër hezitimit se hapat janë është një hap shumë delikat për të hedhur me thënë vërtetën. Plus që pastaj mund flasim këtu dyrmish apo që ka edhe një territor që ndoshta dhe idetë e tyre mund zënë vend edhe kollaj për 1 miliard arsye, duke filluar nga ato ekonomike, sociale, por dhe arsimore. Po realisht zotëria Agron, pra ka kjo vendimarrje e qëllimt e Shqipërisë për të qenë më e kujdesshme dhe që i ngjason, që e thash tuni, sjelljes që kanë marrë vendet e mëdha perëndimore që nuk kanë mundësi tona, kanë mundësi më të mëdha. Është një motiv thjesht logjistik apo është diçka më e thellë? Sepse ju thoni që ne jemi gati, dim ku do jenë shkolla, dim ku do jenë shtëpitë, po nëse jemi gati atëherë pse nuk i marrin? Atëherë në kursim të minutazhit, kurdo që të jetë një moment më i përshtatshëm, do ju ftoja te qendra e koordinimit kundër ekstremizmit të ndryshëm për të pas një panorama të gjerë se ç'bën Shqipëria. Ne kur nuk themi ç'bën qendra, por ç'bën Shqipëria. Ç'ndodh në hapësirën shqiptare, qoftë në legjislacion, qoftë në mekanizma, qoftë në institucione. Kjo është qendra ku do kalojnë ditët e para. Jo, absolutisht kjo është qendra që gjeneron politikat dhe monitoron sjelljen e institucioneve mbi këtë fenomen në të gjithë raportet dhe dimensionet. Kurse fizikisht se ku do trajtohen, ka qendra pritje, ka institucione që do jenë më afër në linjën e parë, ka partnerë që afrohen në paketat e ndihmës parë në këto ditë. Dhe këto janë gjitha gati? Të gjitha janë gati. Ajo që unë du të them është, absolutisht nuk ka pas as edhe herë as një hezitim, por në atë startin lidhur me informacionin se ç'bën Shqipëria, mund të them që jemi i vetmi vend në rajon që ka një qendër të koordinimit të politikave dhe të monitorimit, nuk ka asnjë rast tjetër në rajon. Jemi i vetmi vend në rajon ku plani kombëtar i veprimit është i zbërthyer në mënyrë konkrete dhe institucionet duke filluar nga arsimi, Ministria e Brendshme se ka komponentin e pushtetit vendor dhe policisë komunitet, pra antiterrorin e lëmë të pjesa e fortë. Kemi Ministrinë e Drejtësisë, ku kemi burgje, shërbimin e provës dhe ndihmën juridike, kemi Ministrinë e Financave me 2 komponente që është trajnimi profesional dhe punësimi, kemi Ministrinë e Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale. Të gjithë këto ministri kanë plane të detyruara nga ministria deri në gjithë zyrat vendore që ato ekzistojnë. Janë ngrit këshillat e sigurisë në çdo bashki. Sot raportojmë 52 këshilla të ngritur nga 61 bashki, ku drejtohen nga kryebashkiaku,
dhe në krah të djathtë është autoriteti policor vendor dhe komponentët e këtij janë të gjithë autoritetet e edukimit, e mbështetjes sociale, shoqëria civile, komunitetet fetare. Është bërë një punë e jashtëzakonshme me komunitetin musliman shqiptar, i cili ka një kompleksitet më tepër se sa thjesht në raportin e pritjes, sepse unë ndajmë të njëjtën gjë me zotin Dyrmish dhe zotin Shtuni, që këto janë probleme ideologjike dhe arsye sepse shqiptarët të ranë dhe gjetën veten një ditë këtu nuk janë thirrje që bëri ISIS-i në 2011. Kemi fakte dhe raste ku Al-Qaida ka qenë prezentu, kemi bërë arrestimet në 98 dhe i kemi larguar nga Shqipëria. Ka shumë operacione dëbime, sekuestro. Edhe kjo struktura që operon në Siri prapë është më shumë në ndikimin e Al-Qaedës se sa të shtetit islamik, pra dhe kjo tregon këto. Dhe me partnerët, ato që ne ndajmë për ditë, në gjitha komunikimet, qofshin të Brukselit, qofshin të Washingtonit, qeveria Hollandës, Mbretërisë Bashkuar kanë qenë shumë aktive në fonde dhe në gjithë qasjen e tyre. Të gjithë bin dakord me faktin që Shqipëria prej vërteti është në marrjen e masave, kuptohet të gjitha të përkthyera në kontekstin lokal për në kontekstin vendor, problemet që ka Shqipëria, kapacitetet që ka Shqipëria dhe mos të kalojmë në një krahasim as në masë as në peshë me Francën apo me vendet e Europës perëndimore, por sot kemi në hartën e kontakteve mbi 2000 kontakte të drejtë për drejta direkt nga qendra dhe ministritë. Nuk ka absolutisht asnjë aktivitet në gjithë hapësirën shqiptare që institucionet dhe komunitetet i referohen ekstremizmit dhe radikalizmit pa pas një koordinim dhe me partnerët. Dhe në gjithë këto ne sot kemi absolutisht, mund të themi, një garanci që se si do bëhet matja nëse kemi qenë efektiv ose jo në raport me, por nëse përsëritet një thirrje e ngjashme për shumë arsye, përfshi edhe dënimet, ndryshimet ligjore, por edhe kjo punë masive që është bërë, shqiptarët do shkojnë pothuajse deri zeros që të manipulohen apo të orientojnë veten fizikisht i atashohen një strukture. Për ashtu rasteve që ato vetë pastaj do deklarohen ushtar apo janë mercenar apo të natyrave që janë të drejtë për drejta. Dhe kjo sjell absolutisht garanci dhe siguri në të gjithë hapësirën shqiptare. Dyrmish, megjithatë, ne kemi një ligj të ndryshuar në 2014, pra që e quhen pra shkelje ligjore që ti të atashohesh jashtë vullnetit shtetit në një temi luftë jashtë territorit të vendit. Megjithatë, historia edhe historiku i rikthimeve, sidomos në rajonin ton, ka treguar që themi shkalla e dënimeve, ta marrim nga elementet më të rrezikshëm, ata që janë themi ushtarë të bindur, ata që nuk kanë çuar ushqime në vijën e frontit, por kanë çuar bomba, apo kanë hedhur bomba, apo janë stërvitur si sniper, si Shtuni në akademitë parushtarake. Këta janë njerëz që në vendet e rajonit ton, krahasuar me vendet e perëndimit, kanë marrë dënime më të ulta penale. Pra, gjatë momentit, pas momentit kur ata janë riadesuar. Dhe mendoni që ky është një problem me cilin mund të ndeshet Shqipëria, sidomos në kuadrin edhe një sistemi të dobët të drejtësisë, lehtësisht korruptueshëm, siç ata Shtuni, ISIS-i nuk është, mund të jetë gjithçka, po vetëm për para nuk vuan. Pra mendoni që këta element të rrezikshëm, kriminal, terrorist, mund të shpëtojnë edhe ndryshimeve të drejtësisë tonë në Shqipëri? A është ky rrezik? Unë mendoj që kriminalizimi i pjesëmarrjes në luftra jashtë vendit, më së shumti ka efekti vetëm që mund të ketë është parandalues. Pra që do të thotë që në kalkulimin që dikush mund të bëjë në një moment caktuar, do thotë që përse eventualisht mund të... Por racionalja është, nuk besoj që ka një analizë thelluar racionale. Pse? Sepse personat që targeton ky ligj, pra qofse për shembull unë vendos ose persona të tjerë, po që nuk janë në influencën e ideologjisë islamiste ekstreme, do vendosën mund të ishte një lloj kalkulimi racional, kurse në rastin e tyre nuk është. Pse? Sepse sipas kësaj ideologjie, forma më e lartë e realizimit të tyre është martirizimi, që do të thotë që kur këta persona nuk kalkulojnë jetën e tyre, martirizimin në kuptimin fizik, pra dhënie sepse aty u kanë thënë që fillon jeta, kodin penal nuk e llogarisin fare. Kështu që kjo është e para.
E dyta ka të bëjë me faktin që vërtet kanë marrë dënime të ulta, po të paktën për dy arsye. E para është sepse nuk ke se si ti nga pikpamja e hetimit penal të mbledhësh prova cilat janë të vlefshme në një gjykatë shqiptare. Sepse ne kemi hetime në fushën e krimit organizuar apo dhe korrupsionit, që deri diku ka dhe një lloj, ka dhe konventa që i rregullojnë dhe ka një lloj, si thua, predispozicioni më të madh. Dhe e keni parë me ekstradimet e personave që kanë bërë vrasje në Shqipëri, sa e vështirë dhe se në çfarë jo më të shkosh të mbledhësh prova kriminalizimi në Siri apo në vende të cilat nuk e jurisdiksion. Për shembull, është nëse keni parasysh një rast të një student italian 2016 që u vra në Egjipt, ai kishte shkuar për të bërë PhD-n atje, për të mbledhur disa dhënë etj. Dhe është prokuroria italiane që është ndër prokurorisë, si thua, më të mira në Evropë, por ta marrësh nga aftësia që kanë për hir të eksperiencës. Dhe mund të lexoni rastin e tij se sa domethënë e vështirë ka qenë që është në një territor egjiptian, që Egjipti është ndër shtetet më moderne dhe më të organizuar, jo më në vende të tjera. Dhe po themi dhe rastin kur mund t'i marrësh dhe ti grumbullosh disa prova. Dhe do kthehesh ti çosh në një gjykat, po në cilën gjykat, për shembull, dhe ne e pa me rastin e këtyre personave cilët u gjykuan, se sa vështirësi kishën gjykat si tanë për të kuptuar interpretime saktuara për cilat ne nuk i kemi as të koduara, po edhe, si thuash, nuk ka trajnim edhe, si thuash, specializim gjykatave që ato të arrin të kapin nuancat saktuara për të dhënë. Dhe dënimet pastaj janë në një farë mënyrë deri diku vizore. Domethënë po i japim ja kaq vite se s'kemi çfarë të bëjmë tjetër. Kjo është ajo që ndodh. Dhe prandaj për këtë thash që më së shumti kjo është imagjinuar si një mas parandaluese që të dekurajojë persona, por tek e fundit edhe në këtë aspekt racionaliteti mendoj që është disproporcional, sepse shkon kundra asaj që ideologjia inkurajon. Mendoj që praktikaliteti i kësaj, mbase mund të jemi këtu ta diskutojmë mbas 10 apo 20 vitesh, që do kemi në një valë tjetër, në rastin e tashishëm nuk besoj që ndonjë nga këta që kthehet do shkoj prokuroria jonë, spaku jo se nuk e ka në fushën e veprimit, por prokuroria jonë do jetë në gjendje të arrijë të mbledhë prova penale për të kriminalizuar ndonjërin nga këta që do kthehet. Shtuni ju e quani këtë si problem studimin tuaj? Është problem jashtëzakonisht i madh, sepse nëse dënimet në Bosnjë dhe për të them diçka para se të kaloj ke dënimi, që ta lidh me dënimin që të kuptojmë pse. Terrorizmi është transnacional, nuk funksionon në bazë kufijve politik. Kështu që ata që donin të kryenin veprën terroriste këtu në Shkodër, kur do të vinte ekipi Izraelit, kryesisht ata ishin nga një vend tjetër, domethënë nga Kosova, që po përgatisnin sulmin. Gjithashtu, domethënë ke pas ndër veprimet e elemente të tjera nga vendet e tjera që janë kapur edhe në Shqipëri dhe edhe në vendet e rajonit, sepse le ta themi për shembull dhe sulmi i Bataklanit, armët kanë ardhur nga Ballkani që janë përdorur në sulmin e Bataklanit. Edhe kartat sulmin e Nisës. Edhe sulmin e Nisës, edhe në sulmin e Berlinit, Christmas Market, domethënë të tregut të Krishtlindjeve, arma ka ardhur, dihet nga ka ardhur nga Ballkani. Çfarë do të them me këtë? Ballkani nuk është vetëm vend ku ka pasur një rekrutim dhe mobilizim mjaft të lartë të individëve që kanë shkuar të luftojnë, po është edhe një vend i cili ka një strukturë mjaft të aftë rekrutimi, mbledhjes fondeve dhe logjistikës sa i përket organizimit të akteve terroriste. Blehet më shumë, blehet më lirë, blehet më kollaj arma në Ballkan se sa është mund blehet. Jo vetëm arma, edhe SIM-kartat që janë përdorur në sulmin e Bataklanit, po dhe mos hym në detajet e tjera, kanë ardhur që këtej. Pra, është problemi më i gjerë se sa thjesht çfarë do të bësh në aspektin ligjor. Është problemi që këtu ke mangësira në rajon, ke mangësira të cilat e bëjnë problemin e një dënimi me burg shumë të ulët, mjaft më të madh, sepse ata nuk kthehen në një vend i cili i ka mundësitë e punësimit për këta njerëz që do të kthehen, apo është vend i mjaftueshëm i madh që ti rilokosh ti ç'është diku tjetër. Këtu secili e njeh tjetrin, edhe shumë vështirë. Pra, prandaj po lidhem tash me çështjen e dënimeve shumë të ulta. Shqipëria ka pasur një qasje tjetër, po do ta themi pak më vonë. Bosnja për shembull i ka dhënë dënime edhe me gjob. Njerëzve që kanë shkuar, kanë luftuar dhe ka fakte që kanë luftuar. Tani, nëse jemi duke folur për kornizën ligjore, po ndryshon.
Por, jo më vonë se sa disa javë më përpara, një shqiptari në New York ju dha 22 vjet burg sepse tentoi t'i jepte suport material organizatës terroriste ISIS, shtetit islamik. 22 vjet. Kështu që qasja është e ndryshme. Bosnia më pak se 2 vjet. E ka mesataren për gjithë ata që ka dënuar në lidhje me akte terroriste, jo vetëm të luftës fizike në front, po dhe me ata që kanë dashur të japin ndihmës financiare e kështu me radhë. Kosova e ka pas mesataren 3.5 vjet në përgjithësi me numrin e të dënuarve. Dhe më pas këta njerëz janë të lira. Prej të cilëve 40% aktualisht janë jashtë. Kanë dalë, kanë kryer dënimin, atë që i kanë dhënë, në disa raste më të ullët se sa ai që i është dhënë, dhe kanë dalë, por pa marrë ndonjë farë trajtimi të mirëfillt sa i përket ideologjisë të cilën ata e kanë përvetësuar dhe Shtatërmisht ideologjia e tyre është ekstreme, pra, meni që ata shkojnë tek martyrdom, pra tek temi mohimi i jetës tyre, sigurisht që 2 vjet apo 3 vjet në burg për ta janë asgjë, apo jo, nga pikpamja e demilitarizimit mendor. Unë nuk jam i sigurt që dhe e studioj këtë fushë prej disa për një kohë gjatë. Deradikalizimi unë nuk e shoh si diçka që është lehtësisht arritshme dhe nuk jam shumë entuziast për atë. Por mund të çaktivizohen në aspektin ideologjik, për të çangazhohen nga ideologjia dhe nga rrethet ose networket të cilave i përkasin. Dhe kjo është e mundshme. Dhe nuk do isha kaq fatalist që toja kushdo që e ka përqafuar këtë lloj ideologjie njëherë është pa shpresë që të kthehet në shoqëri në mënyrë të bëhet qytetar deri diku normal. Por rasti i urës Londrës vetëm pak javë më përpara tregon individi ishte pjesë e këtyre programeve. Ishte deklaruar i penduar dhe i rehabilituar. Kishte vajtur në një konferencë për të dëshmuar që këto programe funksionojnë në momentin që i vrau 2 njerëz dhe tentoi të vriste të tjerët. Nuk është kaq e thjeshtë, domethënë, është. Po ju çfarë sugjeroni? Ashpërsim të kuadrit ligjor? Sakt. Më së pari duhet ketë shiko, jemi duke folur për individ të cilët mund të kenë kryer vepra të tilla që janë krime lufte. Ka në një pjesë vështirësi mjaft të madhe ngrumullimin e fakteve. Dyrmishi, kjo është e padiskutueshme dhe kjo përbën një pjesë të madhe pse vendet e perëndimit po shfaqin hezitimin për t'i tërhequr. Sepse nuk mund ta ndërtosh dot lëndën penale për t'i dënuar, sepse një pjesë e mirë, edhe faktet vizuale që këta videot i kanë publikuar vetë online, në disa vende, në pjesë më të madhe vende, nuk përdoren dot si provë materiale në gjykat për t'i dënuar. Dhe kjo për ne kjo është një problem jashtëzakonisht kompleks. Sepse shkojnë paradoksalisht kthehen në vende demokratike ku drejtat e njerëzit nuk të ndajnë nëse ti je individ. Sakt. Thjesht ti je një individ e drejtat duhet mbrohen. Pra çdo avokat përdor ligjet dhe mund përdor drejtat e njerëzit për të lehtësuar themi dënimin penal të këtyre individëve. Por ka mënyra për të ndërtuar raste ndaj këtyre individëve që kthehen. Në Kosovë, pak javë më përpara, një individi që u kthye nga Siria ju hap lëndë penale sepse në një video shfaqej me djalin e tij 3 vjeç që e kishte vënë brezin shpërthyes në trup dhe i kishte dhënë armën dhe i thoshte gjuaj në video që të bëhesh ushtar i shtetit islamik. Kjo është maltrajtim, keq trajtim i fëmijës. Do të ka mënyra për t'i ndjekur penalisht. Pra ju thoni ashpërsim i ligjit, ashpërsim i dënimeve. I dënimeve, po jo në vakum. Këto dënime duhet të jenë më të gjata, por në të njëjtën kohë duhet t'i ofrohen programe individëve në aspektin psikologjik, sepse edhe nëse këta janë edhe në aspektin psikologjik, por edhe në aspektin e çbërjes ideologjisë, edhe në aspektin e dhënies së një mundësie tjetër për të reaktivizuar veten jashtë networkeve të cilat atyre i përkasin. Por fatkeqësisht në Ballkan, edhe nuk po identifikoj Shqipërinë me Ballkanin, por them në Ballkan përgjithësi, në përbushje këta kanë edhe celular. Dhe rinë kontakt me njerëz në mënyrë të hapur. Jo diçka që s'po them që është e fshet kjo. Ose përkthejnë literaturën e shtetit islamik dhe e botojnë. Edhe bile botojnë edhe fotografitë nga qelia. Është pak Po zotësjari? Lidhur me
politikën penale, ndajmë absolutisht shumë gjëra bashkë, ato që tha Dyrmishi dhe Shtuni, që është e vështirë të mbledhësh prova, por duhet të them që në raport me vendet e rajonit, Shqipëria ka një numër relativisht më të vogël të personave që janë ballafaqu apo ndaj cilëve është ngrit akuzë. Për shembull kemi mbi 230 në Kosovë nga 350 që është numri total i afërsisht i atyre që kanë shkuar në Siri. Por në fakt një pjesë e këtyre personave kanë marrë dënime deri në 7-18 vjeç që nuk ka ndodhur në asnjë vend tjetër në rajon në Shqipëri. Sepse u provu apo edhe u vetë pranu raporti që ato kishin me veprën penale. Njëkohësisht duhet të sjell në vëmendje një element tjetër që shumë individ, për arsye të mungesës provave, megjithëse ka informacion, pra ka inteligjencë, por nuk ka provë, janë në hartën e personave me rrezikshmëri të lartë për këtë vepër penale, gjë që bën që të konsumojnë më shumë vlera monetare nga taksapaguesi, sepse nuk je aty ku duhet të jesh për arsye të një sistemi drejtësie që përkundrejt provës ti duhet të dënohesh, të gjendesh fajtor, por institucionet e tjera shpenzojnë shumë resurse për t'i mbajtur në kontroll këto persona. Edhe rasti i New Yorkut është një person shumë familjar për Shqipërinë dhe shërbime shqiptare, sepse e dim se në çfarë dinamike jemi. Por lidhur me politikat e deradikalizimit, unë sapo e thash absolutisht bim në një mendje që për një pjesë nuk funksionon, mbase kur, mbase personat kthehen. E njëjta dilemë që lozet me ato që kanë simptomen e vetvrasjes, që trajtohen dhe pastaj në një moment gjërat shkojnë ndryshe. Në target grupi nuk janë thjesht dhe vetëm këto persona për të deradikalizuar, por janë dhe komunitetet rreth tyre. Pse? Sepse njëkohësisht ne luftojmë faktorët që ndikojnë te ato, por njëkohësisht ngrejmë elementet e radarit në komunitet, ka më shumë sy dhe vesh, jo duke i friksu, por duke i ndërgjegjësu dhe duke i iluminu me informacion, për t'i thonë që nga mund vi ky rrezik, kush janë simptomat kur ky person fillon të sillet ndryshe, pavarësisht se kemi rastin e London Bridge-it ku ai vetë deklarohet i deradikalizuar dhe pastaj ndodh ajo që ndodhi. Pra, ne në gjithë të politikë po bëjmë më tepër mbështetje komunitetin, karshi shërbime policore dhe po njëkohësisht po trajnojmë dhe shërbimet policore që të jenë më afër komunitetit me një moment dhe një imazh komplet tjetër të policit komunitar. Pra jo një polici është i jetur vetëm thjesht të marrë informacion, por për të ndërtuar ato ura besimi ku informacionet kanë atë proporcionalitetin që i referohet zoti Dyrmishi. Pra në gjithë të gamë do e bëjmë shumë të vështirë për një individ, sidomos ato që kthehen, por edhe të tjerë, sepse ne flasim për shifra. 148 që është shifra me gjithë gradë dhe fit, nëse do shohim se sa kemi raportin e forcave, karshi këti duket një numër i vogël, por nuk është jo thjesht. Sa persona tjerë donin të iknin dhe s'patën mundësinë, sa persona tjerë janë mbështetës dhe mendojnë që kanë të drejtë që të shkojnë, sa të tjerë mund të kenë virus apo të kenë ngarkesa të tjera dhe ne me këtë po keni këto shifra zoti Agron? Them që shifra referuese. Flas për këto shifra potenciale, të themit atyre që potencialisht mund të ishin bërë. Sepse themi unë më është duhet gjithmonë disi e pabesueshme që radikalizmi islamik kishte vend në Shqipëri. Ndoshta nisur edhe nga sensi çik më pragmatist që kanë shqiptarët, edhe në raport me fen, edhe në raport me gjithçka tjetër. Por tani duke ju dëgjuar, ju sigurisht që shqetësimi shtohet. Pra ju thoni që ka patur potencialisht një numër më të madh që mund të ishte bashkuar ISIS-it në Siri, po thjesht për arsye objektive nuk ka mundur? Unë mund të them që ky numër patjetër do të qenë më i madh. Pse? Sepse ka një pozitivitet në shoqërinë tonë dhe në raportin e institucioneve për ta pa këtë problem para, po themi, në 2010-s. Kam përshtypjen që ka qenë një surprizë për gjithë ne, që duhet kishte arsye pse shqiptarët duhet shkonin në Siri. Nuk e pam këtë fenomen në këtë magnitudë shqiptarët shkonin në Kosovë. Që kishte një raport logjik apo të çdo lloj natyre tjetër që të justifikonin prezencën apo kontributin. Dhe kur u bë analiza dhe studimet mbi çfarë ngacmimesh ndodhen, qofshin këto oferta financiare të drejtë për drejta, qofshin këto manipulime, ideologjizma, ekstremizma në komunitet, dhe
u pa që nuk ndodhi diçka brenda natës. Pra kishte kohë që dikush investoi, kishte kohë që shoqata dhe charitete vepronin, merrnin fëmijë, i trajnonin në emër të asaj që ju nuk arrini dot ti ushqeni apo ti të kujdeseni, ti edukoni apo ti arsimoni, po. E gjetën veten në një kohë X ku kishim shumë rryma dhe shumë debate apo shumë luftë për influencë brenda komunitetit musliman. Pra linja e fortë, linja hard, erdhi na u bë prezent. Kishim mbi 89 xhami që nuk njihnin autoritetin e Komunitetit Musliman Shqiptar. Sot s'ka asnjë në fakt. Por a do ta quajmë dhe thjesht të bëjmë një tik out dhe të themi e sukses? Nuk ka asnjë, sepse vëmendja e shtetit dhe institucionet nuk i japin më kurajo apo hapësirë të shprehen kundra. Por a duhet të themi që u deradikalizuan? A mund të themi që nuk ka më simptoma? Absolutisht, kjo është një punë që zgjat shumë. Por të paktën, tashti kemi institucione që kanë qartësinë e mjaftueshme, njohin dhe interpretojnë shenjat si duhet. Për shembull, nëse marrim një element, mësuesin, janë trajnuar 28.000 mësues në të gjithë Shqipërinë, pa përjashtim. Kemi ndërhyrë në kurrikula, po diskutohet në kurrikulat e trajnimit apo mësimit fetar, me gjithë komunitetet fetare, jo vetëm me komunitetin musliman. Dhe po punojmë që të krijojmë një mësues në klasë apo në ambientet e shkollës që nuk i shmanget një debati, nuk i shmanget një provokimi, por një mësues i njeh dhe shenjat, një mësues që e dominon narrative brenda hapësirave të shkollës, një mësues që nuk le vetëm thjesht nxënësin, por kap dhe prindin, një mësues që afrohet me policën e komunitetit, me punojësin fetar, me punojësin religjioz e tjera dhe me autoritetin vendor, po themi. Pra kemi një ansambël. Dhe kjo i thoni e bën procesin e deradikalizimit më të lehtë se sa mund të mendohet. Nëse do e marrim në dy krahët, po, pra individi vetë që trajtohet, por dhe vetë komuniteti që ndërgjegjësohet dhe e ka në sy këtë individ. Dyrimisht në fakt ju keni punuar me shërbimet dhe ka patur zhvillime të forta në 98-ën apo jo, 98, 99, 2000 në këtë drejtim, që tregonte në fakt nga ana tjetër dhe shkallën e lartë të rrezikshmërisë. Para pak viteve, jo shumë viteve, si thotë Agroni, kishte një grup xhamish që operonin si qeverim vete, nuk njihin në komunitetin, themi fenë islame e interpretonin sipas mënyrave që dikush mund të quajë edhe radikale. Sot Agroni thotë që kjo situatë nuk ekziston më. Ju jeni kaq optimist që deradikalizimi në këto kushte është më i lehtë, më i mundshëm? Domethënë, unë faktikisht nuk i vendos në balans të drejtë në proporcionalitet të drejtë të dy proceset, radikalizimin dhe deradikalizimin. Në kuptimin e disiplinës, qofse radikalizimi është proces deri diku sociologjik, deradikalizimi është proces psikologjik. Dhe mendoj që ka një lloj gabimi paradigmatik në kuptimin edhe të ndërtimit total të kësaj, që shpeshherë dhe mendoj deri diku edhe që është klishe, po është mendimi im, që një person, duke qenë se është bërë në këtë mënyrë, do ta zhvësh në të njëjtën mënyrë. Që nuk funksionon si mënyrë. Nuk funksionon. Pra ky është defekt. Domethënë që unë kudo që më ka rënë rasti për aq sa ashtu e kam, sepse po të qese do funksiononte në këtë mënyrë, po edhe psikologjik është i pamundur, sepse psikologjikisht për shembull ata si thua persona që janë në kampin e Guantanamo tashmë që nga 2003 e këtej, edhe psikologjikisht me gjithë kapacitetet edhe mundësitë për do kishte funksionuar që do deradikalizoheshin. Pra, do të them që ato që përmendi Agroni që kanë të bëjnë me si thua, ndërgjegjësimin më të mirë, me ngritjen e disa kapaciteteve, kuptimin qoftë sistematike për sa i përket dijes, pra kognitive, që njerëzit nga pa dija të paktën mos të bëjnë atë gjë. Që nuk është e mirë, pra, se është me arsimimin. Do të ndihmonin për të filtruar, si thuash, këto rënje në radikalizim. Deradikalizimi nuk kalon në të njëjtën mënyrë. Dhe e shikoj më problematik për të arritur në përmjet të njëjtave. Përse? Po sepse, siç thash, nga momenti që një person është si thuash i etiketuar dhe ka pozicionuar veten, ato daljet e tyre. Për shembull, kam kryer një studim për sa i përket krimit organizuar, për shembull, dhe përdore termi përmendi dhe Ardiani, domethënë në mos deradikalizim disengagement.
shembull. Nëse a kemi neve raste në Shqipëri, për shembull, ku personazhet e krimit organizuar të kenë pësuar disengagement, dhe kemi studim sistematik. Nuk ndodh që në moment caktuar një thonë po e lë tashmë këtë punë. Që do të thotë po e kalove atë limitin nuk kthehesh më prapë. Që do të thotë që imagjinoj të ndodhi kjo me një të radikalizuar. Kështu që ky është opinioni im të paktën edhe empirik, jo normativ. Kurse në aspektin normativ, unë do të thosha këtë gjë që terrorizmi ose radikalizmi nuk është se vetëm një mjet për të arritur qëllime politike. Dhe fakti që këtu në Shqipëri tashmë është krijuar një lloj klivazhi, pra një lloj ndarje politike, pra të qenurit pro ose kundër, është pjesë e diskursit politik ku kemi një politizim gradual të çështjeve fetare, që do të thotë që në underground ne dim shumë mirë dhe kemi parë që në fushata të caktuara zgjedhore politikanë të ndryshëm shkojnë dhe bëjnë marrëveshje me komunitetet fetare nëse do votojnë. Ose tentojnë të komunikojnë direkt dhe nga përbota me ta. Kemi prova sepse, këto janë prova sepse politikanë të cilët kanë dështuar në bas garës zgjedhore për hir të faktorëve të tillë i kanë thënë, unë humba se ai bëri këtë, unë se bëra dot etj. Dhe për këtë ka të dhëna empirike, që do të thotë që do të jetë shumë e vështirë edhe ndërmjet këtyre personave të cilët në një moment caktuar i kanë marrë këto programe, që do të thonë, jo, po unë gjithsesi unë do jem me këtë. Përfshirë dhe në mes të edukatorëve, përfshirë në mes të policëve, dhe ne për shembull i pam në Amerikë, në Florida, se si piloti i forcave ajrore arabe vrau, apo ku në Francë, polici. Dhe pastaj u detyruan të gjitha studentët arab Okej, masa që merret sepse sigurisht që do t'i marrë, po polici francez vrau kolegët e vet etj, pra që do të thotë që fakti që këta persona kanë marrë këtë, si thua, njohje programatike, kjo përveç se minimizon deri diku numrat, nuk përjashton filtrimin e një numre e një sasi caktuar. Sigurisht që kjo është një situatë e re, të cilën ashtu siç po bëj një paralelizëm, u desh botës ndoshta 100 vjet të merret me ideologjinë komuniste derisa të kuptoj kush është. Unë mendoj që kjo do jetë një si thua garë afatgjatë ideologjike midis kësaj alternative dhe alternative që do të luhet, si thua, shkolloj. Ju parashikon një betejë të gjatë. Unë afatgjatë dhe mendoj që në këtë aspekt do të ketë gjithmonë njerëz se cilët me vedije do rreshtojnë, jo se nuk do t'i kenë kaluar këto programe, por përsëri do marrin vendimin që unë do të jem në këtë anë. Shtuni? Do të thënë, për mua, pjesa kryesore, nëse duam të futemi tek çangazhimi, dhe prandaj e thashte disengagement që po thonim termin anglisht, dhe jo në deradikalizim, atëherë ka disa rrugë për ta bërë, dhe do të them diçka se për këtë deradikalizimit. Është shumë e dëshirueshme kjo puna e deradikalizimit si qëllim final, po është e paprovueshme. Sepse nuk ke një makinë me rreze X ku do ta futesh individin, thosh ok, tani ti mushkritike të pastra, e kalove, vazhdo. A kupton? Sepse edhe të alkoholizuarit, për shembull, ka një periudhë që nuk pinë më, po pastaj rilapsojnë edhe bien. Tani kjo nuk do mjafton një gotë i rikthej sërish në të njëjtin proces. Ta individ janë të vulnerabël dhe duhet ta kuptojmë këtë gjë. Prandaj edhe kërkojnë mbështetje të specializuar për një kohë të gjatë. Po ai kanë resurset vendet e Ballkanit për të marrë me ta. Përgjigjja është pa debatueshme që resurset nuk janë, edhe për të monitoruar këta individ që kthehen, ose se po themi, po flasim shumë për ata që janë kthyer, po doja të kaloj tek ajo tjetra që përmendët ju, sa është perimetri i individëve të cilët janë të indoktrinuar me qëllime aktive, jo pasive, se është dikush që konsumon literaturë dhe mund nxjerrë gjëra në media sociale, po puna është që i ke networket të cilët janë networke facilituese, janë që e lehtësojnë shpërndarjen e ideologjisë dhe përgatitjen e sulmeve terroriste në mënyrë aktive, jo pasive. Po t'i shikojmë dimensionet reale, unë kam bërë tek njëjti studim, domethënë kam bërë një krahasim, kam parë se si funksionon në disa vende të Europës, të cilat janë më të hapura me shpërndarjen e informacionit
të numrit personave që i ndjekin forcat e tyre të specializuara kundër terrorizmit. Dhe Franca, për shembull, e vetme ndjek diku 20.000 individ për radikalizim të tipit xhihadist. Këto i kanë me 5 në ndarje të shkallës rrezikshmërisë, por proporcioni midis të shkuarve në Siri dhe Irak për të marrë pjesë aktive në luftë dhe xhihadistëve, të cilët janë në një mënyrë ose në një tjetër të përbetuar në ideologjinë që i ushqen këta individ të shkojnë të luftojnë, ishte 1/15. Pra për çdo një luftar ke 15 individ të cilët në nivele të ndryshme të radikalizimit e mbështesin ideologjinë në një mënyrë ose tjetër. Anglia, Mbretëria e Bashkuar, raportin e ka akoma më të madh, domethënë e ka diku 1/27. Gjermania ka një numër tjetër, po atëherë nëse kemi 1070 ose mbi 1000 në Ballkan, atëherë sa është numri në Ballkan i këtyre individëve të cilët përbëjnë rrezikshmëri sociale dhe sa i përket është shumë më i madh, jo më i madh, dhe problemi është këtu që po të shikojmë operacionet shumë të mira që policia e Kosovës, policia e Shqipërisë, policia e Maqedonisë kanë bërë për t'i neutralizuar disa aksione të cilat kanë qenë deri në fazën aktive, do më thënë janë konfiskuar materialet që do përdorësh për të kryer aktin e terrorizmit, po të shikojmë individët që kanë marrë pjesë në përgatitjen dhe që ishin gati të implementonin, nuk ishin kryesisht të kthyer nga Siria dhe Iraku. Ishin njerëz të cilët nuk kanë shkuar asnjëherë, nuk e kanë kaluar Rubikonin metaforik. Pra duhet kuptojmë se cili është dimensioni real i problemit sa i përket sigurisë. Prandaj duhet kuptojmë me çfarë sfide është duke përballur policia dhe strukturat ligjzbatuese. Dhe këtë tani e them për një arsye tjetër. Zakonisht i vjet në qafë policisë dhe organizatave të specializuar kundër terrorizmit që të merren me këtë problem. Kjo është totalisht e gabuar, sepse nuk ka kapacitet, jo vetëm policia e Shqipërisë apo policia e Kosovës, po asnjë polici në Europë që të merret me radikalizimin në mënyrë 24 orëshe. Edhe në disa akte terroriste të paparandaluara fatkeqësisht, edhe në Francë, po e marr si shembull, kanë dalë vetë dhe kanë thënë që nuk kemi pas mundësi, kemi pasur me fishe X, kemi pas me dosjen kundër terrorizmit, por nuk kemi fizikisht mundësi reale që të ndjekim çdo individ që përbën rrezikshmëri. Pse? Për çdo individ, sot e kësaj dite, ti nuk mund të limitohesh në ndjekjen në aspektin fizik. Duhet ta ndjekësh edhe në aspektin e mediave sociale apo komunikimit që bën në hapësirën elektronike. Nëse ty të duhen 3 individ gjatë ditës për 3 turne ta ndjekësh fizikisht, të duhen edhe 3 individ të tjerë ta ndjekësh në aspektin e komunikimit elektronik. Plus, pra dalim te kapacitetet. Nuk i ke numrat. Dalim te kapacitetet, dalim te mundësitë. Prandaj duhet që gjithë shoqëria ta marrë këtë dhe shikojë si përgjegjësi të vetën dhe të rritet, dhe prandaj ka goxha programe, sidomos në kohët e fundit, të cilat ja vënë theksin nevojës që të fokusohemi tek parandalimi i fenomenit, i cili në fakt nuk ka ndodhur brenda natës, sikur e thatë dhe ju më përpara, as në Shqipëri, as në Kosovë, por është injoruar për një kohë gjatë dhe tani po paguhet kostoja, edhe do të jetë një kosto akoma më gjatë nëse vazhdojmë në këtë mënyrë me mos aktivizim nga ana e popullatës, nga ana e bashkësive, nga ana e shoqërisë civile, që duhet ta gjejë veten më përgjegjëse për te fondeve që vinë nga jashtë, që të merret me këtë problem, i cili mund të preki çdo njeri, edhe bizneset private. Domethënë nuk e kam parë, me thënë të drejtën, një aktivizim qytetar sa i përket këtij problemi. Okej, mirë, do flasim për këtë në pjesën e tretë, kthehemi pas pak. Rikthehemi programin në minutat e fundit. Zoti Dyrmishi, po e nis për ju. Mendoni që kjo që do të shtuni, pra parandalimi, është një fazë më e rëndësishme dhe më e thellë, por ndoshta edhe me një faturë më të ulët financiare për shtetin, se sa themi ajo që se ky proces që pritet ndodhi tashmë i rikthimit të këtyre xhihadistëve në Shqipëri.
Sigurisht, parandalimi është me kosto më të ulët në çdo aspekt, domethënë dhe është edhe për një sëmundje. Për një sëmundje, po në të gjitha parandalosh është më mirë se sa ta kurosh. Sa ta kurosh dhe por çështja është që parandalimi nuk është thjesht artikulim, edhe si thua të biesh dakord që do të është një lloj disipline aplikative që do duhet të bësh. Dhe ajo që duhet bësh, pastaj përkthehet në ajo ndodh dhe si mund ta bësh, po edhe në dizenjo, pra çfarë sistemi ke dizenjuar. Dhe parandalimi faktikisht është si aty ku mund të konsiderohet i suksesshëm është i parashikuar, i modeluar me përfshirjen e të gjithë shoqërisë, që quhet një termi në anglisht All Society Approach, dhe pikërisht derivati i saj është pikërisht kjo ku të gjithë mësuesit, policët, shërbimet sociale etj. Angazhohen. Dhe në këtë rast feja ndihmon në sensin që shumica e popullsisë është muslimane, pra kjo mund të jetë faktor pozitiv deri diku. Po, për shembull, le të marrim një rast, nuk mund të themi për shembull që është pozitiv, se varet se si në këtë strategji të angazhimit shoqëror gjithëpërfshirës se ku qëndrojnë dhe se çfarë sistemesh. Për shembull, që gjërat funksionojnë, siç e thamë në rastin e kriminalizimit të luftrave jashtë shtetit, do të ketë një marrëveshje të balancuar dhe një raport balancuar sanksionesh dhe incentiva. Shkopi dhe karote, po. Po, që njerëzit ose strukturat kanë disa incentiva, po ka dhe sanksione. Për shembull, për sa i përket përgjegjshmërisë që do të thotë shoqërore, që duhet të kenë këtu komunitetet fetare, përfshirë për shembull dhe komunitetin musliman për sa i përket kësaj vale të fundit të radikalizmi, për shembull unë nuk kam parë një diskutim për sa i përket por çfarë përgjegjshmërie kishte ky komunitet në atë që ndodhi. I cili ka incentivat e veta, pra se dua ta theksoj me raportet që ka për shembull me shtetin shqiptar. Se do të thotë që në një moment caktuar këto xhamit, të cilat dolën që ishin të pa deklaruara, janë përgjegjësi ligjore e komunitetit. Komunitetet fetare në Shqipëri kanë të rregulluara marrëdhëniet me shtetin shqiptar me marrëveshje, të cilat ratifikohen në parlament në formën e ligjit. Dhe marrëveshjet, për shembull, po themi në marrëveshjen specifike me komunitetin musliman, do të thotë që komuniteti musliman thuhet që angazhohet në parandalimin e përhapjes së ideologjive etj. Faktikisht kjo ndodhi, ne nuk pamë për shembull më mbrapa një diskutim. Ora këta bërë një gjë për shembull dhe pse se denoncuar, nuk dinin, nuk mundën këto 200 apo 300 apo 80 xhamit si dolën. Tjetra, për shembull sipas shpërndarjes së tyre administrative, ata janë të detyruar të kenë, si thua, kontroll. Ne po mos kishte ndodhur ngjarja me ata që shkuan dhe u bashkuan ISIS-it, mbase do ta kishim marrë vesh kur që ishin 80 dhe sot mund të kishim 300. Dhe faktikisht ndarja brenda komunitetit musliman ka qenë e tillë që ka qenë një fraksion i cili po nga brenda komunitetit musliman thoshte ne nuk e njohim legitimitetin e komunitetit musliman dhe faktikisht kishin krijuar këtë si fraksion. Që do të thotë që nga pikpamja e marrëveshjes kontraktuale ligjore midis shtetit shqiptar dhe komunitetit musliman. Për shembull, nuk duhet ketë detyrime. Jo, po detyrime, për shembull, e para një herë marrëveshja nuk ka sanksione, për shembull thuhet që bën këtë, por nuk thuhet çfarë bën nëse nuk e plotson këtë marrëveshje. Pra do të thotë që nëse do të angazhosh e gjithë parashtesë e bëra, nëse do të angazhosh struktura në një qasje të tillë ku e gjithë shoqëria përfshihet, do të shohësh se sa defektoze janë të gjithë mekanizmat që rregullojnë përfshirjen. Pra, dhe unë prandaj thash që kjo do të jetë një angazhim shumë afatgjatë dhe duhet kolauduar në të vazhdueshme, duhet testuar, simuluar vende të tjera, për shembull, ne kemi qenë besoj dhe me kolegët tu në rastet një se si përdoren situata simuluese, për shembull, për të parë se çfarë që është një ushtrim për ndërtim kapacitetesh, cilat faktikisht me drejt thot Ardani që nuk ekzistojnë, por faktikisht nuk mund të pranohet që të mos jenë dhe për një dekadë që vjen apo dhe në 2 dekadat e ardhshme, sepse si thash për perspektivën time kjo do të jetë një lloj angazhimi afatgjatë. Kështu që unë do ta shikoja me skepticizëm garancinë se kjo gjë nuk mund të na rindodhi. Domethënë thonë që historia nuk ripërsëritet, por rimon. Domethënë që mund të përsëritet në një formë çik të ngjashme. Agron duket që është mision i vështirë dhe para se të themi ndërgjegjësohen njerëzit, duhet ndërgjegjësohet shteti i parë për këtë punë. A mendoni që ka realisht një shkallë të tillë alarmi? Ju reflektoni qetësi dhe siguri, por a duhet ndjehemi kështu? Qetësia vjen nga 2 mundësi. Ose kur nuk e njeh fare problemin, ose kur e njeh shumë mirë.
ndërgjegjësimi i institucioneve është një fazë e mbyllur. Kuptohet, fazat e ndërgjegjësimit nuk kanë fund asnjëherë, sepse vetë fenomeni diverton, ndryshon, adoptohet dhe patjetër kështu duhet të sillen edhe komunitetet apo institucionet. Në atë që tha zoti Dyrmishi, absolutisht ajo që unë referova ishte një garanci mbi faktin që nuk ka absolutisht asnjë arsye dhe besojmë që s'do ketë asnjëherës që manipulohen dhe i gjejnë veten gabimisht në atë. Ndërkohë që pranova faktin që persona që kanë agjendat e tyre politike, militare, terroristë e tjera me radhë, ato pastaj quhen mercenarë apo quhen shërptorë të një kauze tjetër që do kenë probleme me ligjin. Dhe patjetër që kjo është terrorizmi është i hershëm sa njerëzimi, gjithmonë një grup në minorancë ka kërku forma tjera për të imponuar agjenda politike dhe kjo njihet, patjetër. Por në situatën që ne jemi sot, pra nga 2015 apo themi po bëjmë gati 5 vjet, ne jemi ndoshta në një raport për të rishikuar të gjithë filozofinë se ku do e prekim të gjithë çështjen, qoftë në institucionet, qoftë në komunitet. Pse them kështu? Them sepse në 2015-ën, kur u ofrua strategjia e parë, duhet të pranojmë që ishte një konsultim teknik politik me partnerët i drejt për drejt, sepse s'pun të merret nga takimi që bëhet në shtëpinë e parë në presidentin Obama të liderëve të rajonit, e cila referoi pastaj me takimet në Kombet e Bashkuara ku Shqipëria prononcohet dhe jo vetëm Shqipëria, por edhe vendet e tjera që tashmë ne kemi një strategji, kuptohet që një strategji e bërë me këtë shpejtësi kur ndoshta institucionet tona akoma ndoshta nuk ishin gati mjaftueshëm për të kuptuar kompensimin nëpërmjet masave soft të nevojës që ka pjesa hard për informacion dhe për trajtim, kurse mbas 5 vjetëve ushtrimin dhe ekzekutimin e gjithë këtyre masave absolutisht jemi shumë konfident dhe shumë garant. Gjithmonë flasim për atë që i takon institucionet bëj dhe për përfshirjen e komuniteteve. Pastaj ka individ që gjithmonë do tentojnë të devijojnë, patjetër kjo nuk përjashtohet. Nëse statistikat janë ato që ne na bëjnë të referojmë apo të nxjerrim edhe masën e problemit, them se në raport me sigurinë përkundrejt krimit terrorit, Shqipëria ka drejt të thotë që ne i kemi bërë detyrat e shtëpisë, por asnjëherë s'mund t'i japi garanci absolute. Po kjo society approach që thot Dyrmishi, pra a ka një plan pak më të gjerë? Pra janë këto çështje me këta elementet që si shtat ju nuk është çështje që janë manipuluar, po ashtu janë bindur dhe këto me këta merret ligji, merret antiterrori. Janë këta të tjerë që janë viktimat, pjesa që këta që do kthehen, që besoj këta do kanë faturën e tyre. Por tek procesi i parandalimit, mendoni që shteti duhet ndërmarrë më seriozisht një aksion më të gjerë? Qoftë edhe për shkak të temi çështjes delikate të pasjes një shumice muslimane në vend, por edhe një temi balanca ose bashkëtesë fetare edhe me fete tjera. Nëse unë do ju them, dhe për këtë marr përgjegjësi për dal garant, që të gjitha shkollat në Shqipëri, pa përjashtim, janë mbi 2100 shkolla të shërbimit publik në Shqipëri. Të gjithë kanë plan vjetor për ekstremismin dhe radikalizmin. Të gjithë kanë masa të cilat... Kjo është një gjë shumë e mirë. Kjo është pjesë... Të cilat ne nuk i kemi instruktuar që të bëjnë copy-paste, pra të bëjnë një plan, si që shkolla në Tropoj të bëjë dhe shkolla në Lazarat. Por ti përshtaten kontekstit lokal. Dhe ne po ndjekim dhe po raportohet nga çdo shkollë, sot që i flasim, kemi pasi mbështetje të jashtëzakonshme dhe ndoshta Ministria e Arsimit në Shqipëri do e dëgjoni nga gojë të tjera, jo nga unë, se në çfarë dimensioni dhe çfarë ndërhyrje ka bërë Ministria e Arsimit në gjithë sistemin. Dhe nëse kemi parasysh që kemi 560.000 zonës, shto dhe komponentin print, i kuptoni se sa pjesë e shoqërisë aktive në Shqipëri kapet. Vetëm nëpërmjet 2 projekteve të raportuara, të mbështetura nga Bashkimi Evropian, janë angazhuar 56 organizata të shoqërisë civile në gjithë territorin. Si ndodh? Ndodh që ato vinë te qeveria apo te qendra, ne japim informacionet që kemi, ato shkojnë dhe pastaj instrumentalizojnë ndërhyrjen në të gjithë dhe ato kanë raportuar mbi 500.000 veta antar të komunitetit të prekur drejt për drejt nga shoqëria civile. Duhet të shtoj atë që i tha Dyrmishi që komuniteti fetar në Shqipëri është i organizuar me ligjin e organizatave jo qeveritare. Në të njëjtën siç veprojnë ato, ashtu regjistrohen dhe funksionojnë.
ne si qendër kemi një marrëveshje me 5 komunitete të firmosur nga gjithë liderat dhe ajo që e bën interesant të marrëveshje është që e para na u deshtrëmuj të brifonim, të informonim palët dhe pika 4 e kësaj marrëveshje është ku vetë komunitetet fetare bin dakord të ndajnë informacion me ne për shqetësime që kanë. Dhe ju e kuptoni se sa sensibël është ndarja e informacionit, aq më tepër nga kjo kategori. Bin dakord apo janë të detyruar të ndajnë informacion? Jo, bin dakord sepse kjo është memorandum of understanding. Bazë vullnetare. Është bazë vullnetare, sepse detyrimi bie pastaj në kodin penal kur ndodh një vepër ke djeni, ka ndodhur dhe fshet nuk e ndan e tjerë me radhë. Kurse në këtë rast ne kemi një qasje proaktive dhe ne nuk shkojmë si një instrument shtetëror duke i thënë atyre çfarë të bëjnë, sesa i shtyjmë ato dhe i nxisim që të provokojnë aktivitete, të provokojnë programe që vetë ato të propozojnë dhe ne t'i mbështesim. Dhe kjo po ndodh në fakt. Janë me pafund, qoftë nga ambasada që afrojnë projekte të ndryshme, të gjitha që kalojnë në rrugën e qendrës apo të qeverisë për të qenë të gjithë në një faqe. Dhe në fakt kjo ka funksionuar shumë mirë. E shikoj të nevojshme që ne duhet përcjellim më shumë informacion për publikun në atë që ndodh. Fakti që nuk e kemi bërë ka qenë për mos të kriju simptoma alarmi, për mos të kriju atë sikur ç'po ndodh në Shqipëri, pse ka shumë aktivitet dhe ka shumë ndërhyrje. Po, Shtuni? Po, unë do të filloj nga kjo që e fundit që tha zoti Sojati. Unë jam në ndjeni të shumë programet shumë të mira që i kanë iniciuar, por nuk jam i sigur që jam dakord me mungesën e informacionit sa i përket publikut, për shkak se nuk duam që ta shqetësojmë publikun. Ajo është pjesë e ndërgjegjësimit. Në qoftë se pacienti... Kam përshtypjen që dhe Agroni kishte një moment reflektimi në atë që e tha, që ndoshta duhet kishim ndarë më shumë informacion, apo jo? Zoti Sojati, po? Dhe kjo është e riparueshme, nuk është edhe një herë, domethënë ky emision është pjesë e riparimit. Shpresoj që po, dhe qasja është shumë pozitive, por duhet kemi parasysh edhe një gjë që planet aksionale, nëse nuk janë të mbështetur me buxhet, zë për zë, janë vetëm copa letre. Dhe nuk po flas për Shqipërinë, po flas në Ballkan në përgjithësi, ka një over reliance, i thonë, mbi mbështetjen nga fondet e huaja. Gjë që tregon se nuk është internalizuar nevoja që kemi ne vetë si shoqëri për të përballur me rrezikshmërinë. Vetë joni një buxhet. Në momentin që neve presim që të ketë një zë, në momentin që ti pret, domethënë në varësi të prioriteteve që kanë shtetet e tjera për të ndikuar në politikat e brendshme me politikat e tyre të jashtme, nuk mund të bësh organizim, nuk e di si bëhet plan buxheti këtu, duke pritur që çfarë do më japi mua. Ja, kemi zotin Sojati, na e sqaroj, po. Qendra është me buxhet shtetëror i gjithi. Jo, thash, po flas për Ballkanin. Do të thënë e di për Shqipërinë. Dhe kemi bërë është fakt dhe mund ta ndajmë se nuk është konfidencial. Është fakt që të gjitha institucionet kanë bërë plan e buxhetimit të ndërhyrjes për 2019. Dhe ato mund ta ndajmë absolutisht, nuk mund ta keni. Ajo që ne duam është që nuk mund të kërkonim nga ministrit që në krye të herës, po themi, të parashikonin shpenzimet buxhetore për vitin 1, sepse do shikonim se si ishte sjellja, se çfarë janë shpenzime, sa nevojë ka për ndërhyrje, dhe këtë do bëjmë 2-3 vjet derisa ne pasaj ta planifikojmë në buxhet pjesë e zorit të çdo ministrie për pjesën e asaj që ato mbulojnë në çështjet e radikalizimit, ekstremizmit e tjera me radhë. Kështu që këto janë të dhona që ne në fund të vitit do i bëjmë publike, patjetër për gjithë, por janë të dhona që me kërkesë mund të merren për çdo ministri. A kemi ne ndërgjegjësimin e mjaftueshëm se fondi është i mjaftueshëm? Absolutisht jo. Absolutisht ndaj ato që duhet të mbështetet më shumë. Nëse ndodhi Charlie Hebdoja në Francë si ngjarje, në fund të muajit qeveria franceze afron 1.6 miliard euro shtesë për masat kundër terrorit, përfshi dhe çështjet e radikalizmit. Kuptohet, ne si përkasim kësaj kategorie as nga fondet as nga ekonomia. Po, ama por në fakt Sojati nuk duhet presim që ndodhi një Charlie Hebdo në Shqipëri që të rrisin buxhetin apo jo? Nuk ka ndodhur dhe jemi në situata shumë premtuese, mund të themi, për sa i përket njoftjes së rrezikshmërisë, së situatës, nevojës për ndërhyrje, por gjithmonë ka vend për më mirë, patjetër. Kam përshtypjen që është një mentalitet që do ta blejmë makinën e zjarfikses masë nga biri zjarri, që ta vërtetojmë që ka justifikim për të shpërzuar ato para. Tani po e themi flasim se kemi dhe tërmetin, që duhet na binte tërmeti që të mendonim që duhet kemi ndoshta edhe pajisjet e duhura për të përballur herës tjetër me të. Për mua kjo është një mangësi e cila është sistemore. Nuk është problemi vetëm te ekstremizmi i dhunshëm ose tek terrorizmi. Dhe
është problematike, sepse nëse nuk mendohet në mënyrë strategjike, po taktike, atëherë ne nuk mund përballemi, nuk do të thotë të parandalosh nëse nuk ke një strategji të mbuluar nga buxheti zë për zë dhe duhet të presësh të shohësh çfarë do ndodhi, pastaj të shikojmë se çfarë na duhet të dedikojmë në aspektin e fondeve. Sepse fondi është i pari, se pa patur fondet e dedikuara ti nuk fillon dot programin për të bërë planin e punës, për të bërë strategjinë e angazhimit me komunitetet e caktuara. Kjo është puna vatgjatë, nuk është punë që mund të presi, nuk e fut dot në frigorifer këtë problem. Dhe ky problem nuk ka ikur, se po flasim në past tense, në kohën e shkuar, për një problemi cili aktualisht në Ballkan tani është më prezent se çka qenë në 2014, kur u shpall kalifati, sepse ata ishin në ikje, nuk ishin në kthim. Dhe tani duhet të ketë më tepër intensitet, më tepër komunikim, më tepër programe, dhe jo programe vetëm në lista, po duhet të ketë programe të dukshme me publikun, me komunitetet, sepse ato komunitetet cilat po i presin këta individ janë dhe më të rrezikuara teorikisht. Dhe këto janë të përqendruara. Nuk është e shpërndar nuk ka një shpërndarje harmonike, proporcionale në gjithë territorin. Unë kam frikë se akoma nuk e kemi kuptuar pse janë kaq të përqendruara në disa komuna të caktuara, sidomos në aksin e Shqipërisë mesme, nëse flasim për Shqipëri, dhe në juglindje. Kjo tregon që kjo nuk ka ndodhur aksidentalisht, ose vetëm nga interneti, ose pse individët do të çuan një mëngjes dhe thanë, "Oh, po prit se kjo është interesante." Këtu ka ne si media, pagu i kemi raportuar shumë fillim viteve 2000 situatën këtu ka pasur punë sistem në fshatrat e Librazhit, për shembull, po flasim konkretisht ku themi dhe aty kanë dalë më pas edhe elementet e shumët, edhe në sasi, po edhe në cilësi që ju janë bashkuar këtyre konflikteve. Dhe kjo ka qenë punë sistematike e grupeve të përbetuara ideologjikisht dhe të financuara mjaft mirë, që kanë sjellë rryma ekstremiste nga jashtë. Kjo nuk ka ndodhur automatikisht dhe vetvetiu si një zhvillim social brenda komuniteteve shqiptare. Sepse edhe njëherë thash, janë 670 plus që kanë shqiptar, që kanë shkuar nga Ballkani dhe nga diaspora. Diaspora është 10 deri në 15%. Mos të flasim gjëra, dëgjoj nga herë që flitet jo është faktori ekonomik, jo mungesa e edukimit formal, por ka dhe element tjerë. Nuk është sepse të dhënat nuk e tregojnë një gjë të tillë, sepse po të ishte që do të ishte marginalizimi social, mungesa e punësimit, mungesa e shkollimit formal, atëherë komunitetet të tjera minoritare në Shqipëri apo vendet të tjera, siç për shembull mund të ishte komuniteti rom, të gjithë duhet të ishin atje në Siri. Kjo nuk ka ndodhur. Mos i bjem në qafë njerëzve nëse janë fukarenj apo janë njerëz të pashkolluar. Nuk është e vërtet. Ti ke farmacistë që të kanë ikë nga Shqipëria, model, që modelonte ndërkombëtarisht. Nëse flasim realisht me fakte. Pra, pse duhet ta themi këtë? Nëse neve nuk bëjmë një analizë të dhimbshme por objektive të problemit dhe ku kanë qenë mangësitë sistematike dhe që vazhdojnë të jenë akoma në shtet, po dhe në shoqëri, atëherë ne nuk kemi në një shans real që të përballemi me sukses, ndërkohë që problemi po intensifikohet, se po të vinë njerëz me networke, me aftësi për të kryer akte terroriste të ndërlikuara, dhe kjo nuk është diçka që ti mund ta mbyllësh te kufiri i Shqipërisë, sepse ata janë Kosovë, apo ata janë kthyer në Maqedoninë e Veriut. Prandaj po thoya që problemi ka disa dimensione dhe ky është për mua ky është një problem me cilin neve do të flasim, do të merremi për shumë dekada me radhë. Dhe nuk është diçka që ka për t'ikur. Ne duhet bëjmë një pyetje që është shumë kritike. Pse po i ndodh kjo shqiptarëve në shekullin e 21? Sepse nuk është vetëm e përqendruar që të themi të flasim për një fshat në Librazh. Më kupton? Këtu ka dimensione që ne akoma nuk i kemi hulumtuar se kush po e financon dhe pse dhe kush është qëllimi Në flasën së pastaj hymë një emision tjetër që janë edhe agjenturat e huaja, cilat janë super të interesuara, që qoftë edhe për arsye gjithsej që na etiketojnë në një mënyrë të caktuar, pasi dyrmisht e dim që edhe tek për shembull në Maqedoni apo në Kosovë, ky investim nuk ka munguar. Unë do thosha që problemi faktikisht përmenda kur fola më herët është në radhë parë politik dhe politikisht duhet parë në nivelin kombëtar dhe ndërkombëtar. Gjithashtu edhe duhet të dallojmë terrorizmin nga radikalizmi.
Diskutimi është sepse radikalizmi është një formë jo e dhunshme si thua shprehjes dhe manifestimit shoqëror dhe e qëndrimit, dhe terrorizmi është, si thua, një pozicionim më ekstrem kur njerëzit cilët nuk janë dakord. Nuk është se janë të lidhura me njëra tjetrën. Jo, janë të lidhura, po duhet të them që njerëzit cilët nuk janë dakord. Radikalizmi shpeshherë paraprind terrorizmin. Jo, po sepse këtu është dallimi midis salafizmit dhe wahabizmit si rryma. Sepse dua ta them këtë gjë për arsye sepse dy rryma të ndryshme po janë pjesë të njëjtit komponent, dhe po të kemi parasysh për shembull që vetëm Arabia Saudite në 30 vite ka investuar mbi $100 miliardë për të eksportuar këto modele të interpretimit islam, dhe sigurisht jo në Shqipëri, po dhe këtë e bën në kuadër të dominimit që do të bëj në botën islame. Kemi të bëjmë me përplasje të natyrave ideologjike politike për influencë ndërkombëtare, dhe Shqipëria për pozitën e vetë geografike që ka, është e gjendur në këtë, si thua, përplasje. Dhe ashtu siç në kohën e George Bushit ai u përpoqte për të eksportonte demokracinë në disa vende të lindjes mesme, ato nga ana tjetër po përpiqen të eksportojnë modelin e tyre të organizimit shtetit, që është modeli zyrtar i shariatit. Dhe kur shteti jon ndërhyn ose hyn në marrëdhënie, si thua, ndërveprimi me shtete të tilla, ka, si thua, një lloj mospërputhje modelore. Ata kanë tjetër model, dhe për të ardhur te financimi dhe tek, si thua, adresimi i problemit që sot kemi në terren, shpesh herë ne gjendemi që të ftojmë këto modele donatorësh për ta zgjidhur problemin që faktikisht ata ne kanë shkaktuar. Kështu që ka një oksimoron këtu në kuptimin e asaj që në varësia, dhe se kjo ka qenë arsyeja për shembull pse Austria, e cila është ekspozuar dhe ka eksperiencë, sepse ligjin për marrëdhëniet me fec e ka qenë 1908, Franca për shembull e ka të ligjin për sekularizmin të 1905-s, Anglia e ka ligjin për mos pjesëmarrjen në luftrat e huaja të 1890-s dhe përsëri. Pra duhet të them që të gjitha këto masa që ne i marrim dhe mendojmë se me automatizëm do prodhojnë një rezultat, nuk është e tillë, dhe aq më tepër tash kur i operacionalizon këto masa dhe në operacionalizimin e tyre përfshin aktorë të cilët në radhë të parë janë përgjegjës për krijimin e situatave të tilla, sigurisht sepse nëse ne do kishim bërë një hulumtim më të thelluar dhe do thonim, po mirë, këto 80 ca xhamit me çfarë parash u ndërtuan? Kush qëndron brapa këtyre? Kush jepte programe edukimi aty? Kush i toleroi nga brenda komunitetit musliman? Etj, mund merrnin përgjigje të cilat, si thua, do na vendosin në pozita analitike tjetër për mënyrën pasi se si na fatgjat në një dekadë, 2-3 të ardhmet, do pozicionoheshin për të adresuar këtë problem. Dhe do përcaktonim edhe një trajektore se sa varësia nga fondet të huaja për këto qëllime do të na duhet. Dhe mendoj që varësia nga fondet të huaja, sidomos nga vendet të caktuara, duhet ishte kategorikisht e ndaluar. Kam frikë se po flasim në past tense, prap. Kush i ka financuar? Ato vazhdojnë po i financojnë. Dhe vetëm se kanë duar. Dhe unë jam shumë 100% dakord, sepse kjo është çështja. Pa hyrë tek rrënja, ne mund të flasim për degët dhe për frutin, po nuk po flasim për pemën. Dhe ky është problemi. Luftarët e huaj janë vetëm manifestimi më i dukshëm i problemit, i cili vazhdon të jetë ulur këmbë kryq në për gjitha komunitetet shqiptare, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në diasporë. Po të shikosh fazat transformatiste fetare që po shikoj të ekstremit, nuk po flasim feja si religjio, është diçka që është shumë e vështirë ta kuptosh, domethënë se si ka mundësi për një periudhë kaq shkurtër ka ndodhur një dëm kaq i madh identitar. Sepse kjo po cënon ADN-n kombëtare, identitetin. Po të shikosh këta individ me sjelljen e tyre, me mënyrën se si veprojnë, këta po cënojnë diçka që është shumë e madhe se vetëm një shtet, se sa një administratë. Neve si shqiptarë duhet kemi një vetdije shumë më të qartë dhe më të madhe se kjo është një luftë e vjetër me metoda të reja. Me pasoja historike. Me pasoja jashtëzakonisht historike, por po i gjen edhe shtetet shqiptare shumë përçara dhe nuk po, për mendimin tim, nuk e kanë vënë këtë si prioritet absolut. Që ta zgjidhin, jo se do zgjidhet në mënyrë finale, se nuk zgjidhet ky problem në mënyrë finale, po të financohen instrumentat e duhur, të ngrihen kapacitetet në mënyrën e duhur, që në mënyrë proporcionale i përgjigjen shkallës rrezikshmërisë problemit. Jo të mendojmë me plane një vjeçare,
financimi apo me plane aksionale cilat janë të mangta, unë i shikoj dhe prapë them nuk po flas vetëm deri ku emergjent ku i fundit pra i rikthimit të ish-luftëtarëve xhihadistë. Ta shikojmë pak problemin më gjerë, nuk dua ta mbingarkoj diskutimin, kjo është një temë që duhet hapur dhe mund ta diskutojmë më mbrapa, po këtu kemi një krizë identitare midis shqiptarëve, sepse nuk ka mundësi që 2/3 e gjithëve që kanë ikur nga Ballkani janë shqiptarë. Dhe ne akoma flasim në mënyrë shumë të përcip dhe nuk po kuptojmë krizat politike që i mbjellin këto lloj ikjesh që nuk janë të pangjashme me ikje të tjera. Dhe nuk po i kuptojmë seksit se si po i shikojmë këto probleme me plane shumë afat shkurtra dhe reaktive. Okej, t'ja fjalën në Agronit në fund. Do thoja, probleme shumë komplekse. Do flisim për paradoksin. Ka i paradoks në atë dakordsinë absolutisht të mendimit të dy kolegëve, që të gjithë pranojnë faktin që narrativa e ISIS-it për t'ju imponu botës ka qenë nga më të suksesshme të një strukture kriminale apo terroriste, pothuajse në perfeksion në mënyrën se si ato e shitën, impaktin, rekrutimin, të gjithë interesin që duhet të ngjallin të të rritë dhe të grupet e interesit për t'ju bashku. Nga ana tjetër, në një territor amorf, mund themi, sepse nuk kishim asnjë mivendosje me gjithë territorin e Sirisë apo të Irakut, por në këtë miksin që prap ka të bëjë me një përkatësi fetare, arritëm shifrat tonë nga 50.000 deri në 60.000 rekrut nga gjithë bota, gjë që është një shifër shumë e lartë dhe pa imagjinueshëm për kohën që ato mblidhen, por paradoksi qëndron që në kohën e luftës moderne, mendojmë që me 50.000 persona, me 200 Toyota dhe Kalashnikov, do ndërtojë një shtet karshi një koalicionit NATO-s. Pra, kushdo që e ngacmon dhe e shtyn këtë grup të bëjë të besoj diçka që në fakt nuk ndodh, se nuk ndodhi, shteti nuk kishte si të ekzistonte kalifati. Mbaj mend në një takim që bënim brenda koalicionit kundër terrorit global në Madrid para pak viteve, drejtori i policisë Spanjës thoshte që nuk e kuptoi se si ne ndërkombëtarët e lejuam të ndodhi dhe të japim territor dikujt dhe të na sulmojë nga ai territor. Pyetje që nuk ju dha përgjigje, vazhdojnë mos i japin përgjigje për shumë arsye. Pra, politikat e atyre që të spoilers, pra të atyre që influencojnë këto do jenë vazhdimisht dhe do provokojnë situata patjetër të ndryshme. Në mënyrën se si ne ndërtojmë mbrojtje, është e njëjta logjikë e strategjisë të mbrojtjes fizike që ndërton një vend i vogël, pra Shqipëria, kushdo qoftë në Ballkan, ne nuk kemi kapacitete të blejmë teknologji për të siguruar 100% mbrojtjen tonë karshi një invadimi militar të një fuqie të madhe. Ajo që bëjmë të vogla është në maksimumin e vet, me minimumin e resurseve, e bëjnë shumë të kushtueshme operacionin ushtarak të invadorit të palës tjetër. Deri në atë pikë sa të paktën të mos tentojnë sepse Kosova është më e madhe se sa interesi. Në të njëjtën logjikë jemi kur ne ndërtojmë filtra dhe mure mbrojtës, të paktën ta çojmë sa këto agjenda të kujdo që i shtyn të jenë të shumë të kushtueshme për botën shqiptare në rajon. Pastaj pse ka shqiptar dhe duhet të alarmohemi për historinë të paktën të këtyre 100 vjetëve të fundit që Ariane e përmendi pak diku. Shqiptarët në rajon kanë një përkatësi religjioze të tillë që të cilët nga ky grup u ftuan dhe të shkonin në Siri. Pra kjo dhe e shpjegon sepse pjesa tjetër e Ballkanit, nëse do numrojmë numrat e personave që shkuan në Ukrainë nga Serbia apo diku tjetër, do shikoni që numrat janë po alarmant, pavarësisht se ne i shohim në aspektin e mercenarizmit ato. Pra, dikush manipuloi por dhe ato janë motivuara nga një lloj ideologjie. Ato kanë patjetër. Kështu që në thelb jam dakord që kishte një marrje me lehtësi përpara se të ndodhte provokimi i ISIS-it, po themi si histori, si ngjarje, si territor, por në këto 5 vjet them që është marrë një mësim shumë i mirë dhe besoj që ka një ndezje në të gjithë raportin institucion komunitet që besoj që ne po hymë në normat moderne të mënyrën se si duhet të funksionojë ky binom. Se në fund fare institucionet janë pjesë e komuniteteve, qoftë nga taksa, qoftë nga njerëzit. Dhe themi që jemi në një situatë absolutisht premtuese. Prandaj jam optimist, po shpresojmë se të jetë kështu, sigurisht është një temë që nuk mbaron këtu. Agron Sojati, koordinator kombëtar për çështjet e radikalizmit dhe
ekstremizmit. Unë faleminderit që sot me mua. Faleminderit. Falenderoj Adrian Shtunin, ekspertin ndërkombëtar të bazuar në DC për çështjet e terrorizmit dhe të sigurisë. Faleminderit që ishit me mua sot. Falenderoj dhe Ndërmishin, specialistin e sigurisë dhe çështjeve të shërbimeve inteligjente. Faleminderit për kontributin tuaj në këtë program. Ky ishte Story për sonte. Nga unë Sokol Balla, natë mirë. Rasti i Alvinit ka qenë i ditur që në momentin që është bërë lëvizja drejt Turqisë. Fokusohemi në rajonin e Ballkanit, kanë shkuar në Siri dhe në Irak për të bashkuar kryesisht organizatave terroriste 1070 individ. Të tretat e këtyre individëve janë etnik shqiptar. Nuk po flasim për një grup turistik që ka humbë avionin dhe ka ngel në i vend. Po flasim për organizata terroriste. Pra nuk ka një situash evidencë të qartë që programet e deradikalizimit që thua funksionojnë në afatgjatë të rësisht. Fëmijët duhet prioritizohen dhe duhet të merren gradualisht dhe mos lihen aty, për arsye se ata do jenë kontingjenti i ardhshëm. Kjo është strategjia e kalifatit. Ka pasur një element shtesi nuk e kishin vendet e tjera, që afroi gjithë faturën financiare ta mbulonte vetë për këtë operacion të fëmijët dhe gratë. Ballkani nuk është vetëm vend ku ka pasur një rekrutim dhe mobilizim mjaft të lartë të individëve që kanë shkuar të luftojnë, por është edhe një vend i cili ka një strukturë mjaft të aftë rekrutimi, mbledhjes fondeve. Këto janë probleme ideologjike dhe arsye se pse shqiptarët të ranë dhe gjetën veten një ditë këtu nuk janë thirrje që bëri ISIS-in 2011. Kemi fakte dhe raste ku Al-Qaida ka qenë prezent, kemi bërë arrestimet në 98 dhe i kemi larguar nga Shqipëria. Kështu siç desh botës ndoshta 100 vjet të merret me ideologjinë komuniste derisa të kuptoj kush është. Unë mendoj që kjo do jetë një situash gara afatgjatë ideologjike. A duhet të themi që u deradikalizuan? A mund të themi që nuk ka më simptoma? Absolutisht, kjo është një punë që zgjat shumë.